Të gjithëve, miq të dashur, mirë se vini në wake-upin e kësaj të premteje. Mirëmëngjes të gjithëve, ja të kemi live dhe do të qëndrojmë bashkë deri në orën 10 ashtu siç kemi bërë në këto ditë ku Shqipëria është zgjuar në zi për shkak të tërmetit që shkaktoi shumë viktima, edhe ne do të qëndrojmë sot me gjithë informacionet dhe duke ndjekur gjithë situatën hapëza. Absolutisht, për çdo që ka ndjekur lajmet më të fundit, në fakt, siç mediat kanë raportuar, ka shkuar në 48 numri i viktimave të shkaktuara nga tërmeti i mëngjesit të së martës, sikurse kemi bërë përgjatë gjithë kësaj jave tashmë, edhe është e çuditshme se si kalon shpejt koha, ka kaluar gati një javë dhe ne po merremi ende me pasojat që ky tërmet ka lënë, duke shpresuar që pasojat do të vinë duke u minimizuar. Megjithatë bëhet fjalë për humbje jetësh 48, raporton edhe topvizchannel.tv. Nëse shkoni aty dhe klikoni, keni më shumë informacion të përditësuar minutë pas minuti rreth operacioneve dhe zhvillime më të fundit nga vatrat, ku është vazhduar në fakt deri vonë për të kërkuar ende trupa në rënoja, sikurse ka patur edhe sinjalizime. Kemi patur lidhje përgjatë gjithë këtyre ditëve, do e bëjmë këtë gjë edhe sot për të ardhur edhe në këtë mëngjes me informacion të freskët për të kuptuar se cilat janë më të rejat që vinë pikërisht nga zonat e prekura nga tërmeti. Jemi shtrirë për të fjetur për gjithë ata që kanë patur mundësi ndoshta të vënë gjumë në sy me goditje ende, me goditje të cilat duket se kanë qenë disi më afër të paktën kryeqytetit kësaj pjesës tonë. Kthehemi megjithatë në kontakt me çdo informacion që vjen nga çdo skaj i zonave ku në fakt është ndjerë më shumë tërmeti edhe epiqendrave. Ne do të jemi bashkë dhe sigurisht që na intereson gjithëve që të dimë sidomos sot se si do të jenë kushtet e motit, a do të vijojnë shirat që e përkeqësojnë situatën për gjithë banorët cilët janë në vështirësi jashtë banesave të tyre. Do të lidhemi ashtu si çdo mëngjes me Adiola Banin që do të na japë dhe informacionet. Mirëmëngjes Adiola. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Na thuaj si do të jetë situata e motit për ditën e sotme dhe nesër në Shqipëri dhe Kosovë. Krahasuar me natën e mbrëmshme ori, kemi patur një përmirësim të lehtë të kushteve atmosferike, duke bërë që shirat në territor të jenë më të pakët në të gjithë pjesën më të madhe të territorit dhe kryesisht në zonat e prekura nga tërmeti siç është Tirana, Durrësi dhe Thumana, që janë zonat më problematike. Në fakt, shirat do të vijojnë të mbeten prezent ditën e sotme deri në pasdite, por do të jenë shira të pakët. Pritet që gjatë orëve të pasdites dhe gjatë natës të kemi sërish fuqizim të vranësirave në gjithë territorin, duke sjell shira, por jo të karakterit që ranë mbrëm, që ishin me intensitet goxha të lartë, ndërsa vetëm pasditja e ditës së shtunë do të sjellë përmirësim të kushteve të motit, duke larguar shirat nga territori dhe zhvendosur ato drejt zonave lindore, duke bërë kështu që pasditja e ditës së shtunë dhe dita e diel të jenë kryesisht me kthjellime në të gjithë territorin. E qartë. Për sa i përket temperaturave të ajrit, sot ka mësuar një rënje të lehtë gjatë mëngjesit, do të vijojë gjatë orëve të mesditës, po ashtu dhe dita e shtunë do sjellë rënje të temperaturave kryesisht gjatë mesditës, ndërsa rënje më të ndjeshme do të sjellë diela, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale të luhaten nga 0 gradë Celsius në zonat malore ditën e diel, ndërsa maksimumi pritet 16 gradë Celsius. Rënje më e ndjeshme pritet kjo në zonat e thella malore, ku pritet që zbresim në vlera negative në zonat e thella, duke zbritur termometri dhe në -3 gradë Celsius. E qartë. Për sa i përket teritorit të Kosovës, sot edhe nesër paraqitet me kthjellime vranësira dhe her pas here do të kemi rebeshje shiu, ku më të dukshme do të jenë ditën e nesërme gjatë orëve të natës, por që do të kemi përmirësim sërish të situatës dhe në Kosovë, duke bërë që e diela të paraqitet me kthjellime. Për sa i përket temperaturave në Kosovë, sot ka mësuar rënje të lehtë, do të vijojë rënja edhe gjatë mesditës, po ashtu dhe gjatë fundjavës, duke bërë që vlerat minimale dhe maksimale në Kosovë të luhaten nga -1 gradë Celsius ditën e diel deri maksimumi pritet jo më shumë se 10-11 gradë Celsius. Mirë, Adiola, ky është informacion që vjen këtë mëngjes nga Meteoal për të patur një ide se si do të vijojë dita. Edhe ne të falenderojmë Adiola, sikurse kemi marrë këtë informacion, e presim që ta shohim edhe fundjavën, ndërkohë bashkë shihemi të hënën. Mirupafshim, shihemi të hënën. Gjithë mirat. Shihemi të hënën Adiola, gjithë të mirat, me shëndet e jetë o Zot. Ndërkohë 48, siç tham, numri i viktimave në total nga tërmeti është nxjerr edhe trupi i Ilir Lalës, trupi i fundit që ka dalë nga operacionet e shpëtimit. Është gjetur trupi i tij dhe është nxjerr nga rënojat në Durrës. Më pas është dërguar trupi nëpërmjet një ambulance në morg
teksa marrim më të rejat edhe informacionet më të fundit këtë mëngjes duke diskutuar dhe duke parë më nga afër situatën, teksa është bërë thirrje dhe ka patur përgjigje për të qenë pjesë e atyre që ndihmojnë duke u solidarizuar kështu edhe me përpjekjet për të dërguar çadra edhe ndoshta në fshatra të cilat nuk kanë qenë pranë epiqendrës ama ka patur dëmtime. Moti i djeshëm, sikurse mund ta kemi parë edhe në për video të ndryshme, sikurse kanë raportuar edhe mediat, ka qenë ajo që ka përkeqësuar disi situatën kur në këto momente gjëja e fundit që duhet është një dekurajim edhe të kuptosh që ndoshta gjërat nuk po shkojnë ashtu siç duhet shkojnë. Megjithatë, e rëndësishme në fakt është që personat e lënduar, ata kanë marrë ndihmën e nevojshme edhe nuk do të kemi përkeqësim të gjendjes shëndetësore të personave që janë lënduar, kush më rënd apo kush më lehtë. E gjithë Shqipëria dhe jo vetëm është e sensibilizuar për të ardhur në ndihmë, qoftë në forca vullnetare, qoftë duke kontribuar nëpërmjet llogarive të vëna në dispozicion edhe nga Top Channel, në mënyrë që të ketë një mundësi dhe një shans për një jetesë dinjitoze në vijim të kësaj tragjedie dhe për ta kaluar të gjithën ashtu siç na takon si kombe, dhe këtë e kemi treguar ditë pas dite që nga momenti i parë. Do të ndalim vetëm për pak çaste dhe do të rikthehemi shumë shpejt në Wake Up. Rikthehemi në program, nderuar shikues dhe dëgjues, për çdo që është në lëvizje tani na ndjek edhe nga radioja. Rikthehemi në studio për të parë tani bashkë titujt kryesor dhe informacionet që qarkullojnë në portalet kryesore nga vendi. Do të shkëpusim informacionet më të fundit që vijnë nga përditësimet që portalet kanë bërë në faqet e tyre zyrtare, duke filluar me topvischannel.tv, aty ku ju informojnë në mënyrë të shpejtë dhe të sigurt. Nxirret trupi i Ilir Lalës, shkon në 48 numri i viktimave, sikurse ju tham edhe në nisje të programit. Ky është edhe lajmi i parë nëse klikoni aty. Ndërkohë, mori thasët me ndihma, Rama zbulon në Open çfarë ndodhi me shefin e komisariatit. Lexojmë më tej lajmin tjetër, nuk ka qetësi, tjetër lëkundje e fortë, ja magnituda dhe epicendra. I referohet ky shkrim lëkundjeve që u ndjen në orët e vona të mbrëmjes pikërisht dje. Cilësia e dobët e ndërtimeve fajtor shteti, Max Velo debaton me aktivistin e njohur në Open. Edi Rama flet hapur, ja kush është droga ime që më çorienton. Ndjesia sikur po lëkundesh, psikiatria mos u shqetësoni dhe rikthehuni në rutinë. Shefqet Kastrati dhe familja e tij dhuron 1.5 milion euro për të dëmtuarit e tërmetit, ndërkohë tentoi të përfitonte nga fatkeqësia duke kërkuar donacione në emër të kryeministrit, arrestohet. Lexojmë gjithashtu tek topvischannel.tv. Malini të vdes në krah të vajzës, lutja e nënës teksa nxirrej nga rrënojat e pallatit në Durrës. Një pjesë e lajmeve që pam tek topvischannel.tv. Për të kaluar tani edhe tek Gazeta Shqip Online, mbyllen kërkimet në Shkënet, nxirret nga rrënojat trupi i pajet i Ilir Lalës. Lajmi fundit tek seksioni i Gazetës Shqip, nuk ndalen tërmetet, dridhet sërish Shqipëria. Dhimbja dhe solidariteti, tifozët grek mesazhe prekse për shqiptarët. Bukureshti vishet kuqezi, vendosen flamuj shqiptar në bulevard. Edi Rama zbulon shqiptarin më të pasur, më la pa frym. Rama kam çuar letra tek miqt e mi në Turqi dhe Arabi. Lexojmë më tej, mos i rënd askujt kjo që na ka ndodhur ne. Lexoni më shumë detaje duke klikuar në brendësi. Edi Rama flet hapur, ja kush është droga ime që më çorienton, dhe pas tërmeteve Durrësi goditet nga stuhia. Në fakt, nderuar shikues, ashtu sikur se ka ndodhur edhe në 2 ditët që lan pas, dita ka nisur jo vetëm me atë çfarë mund të bëhet dhe çfarë kërkon situata që të veprohet, por ka nisur edhe me mbledhjet e jashtëzakonshme të qeverisë. Një gjë e tillë po ndodh edhe në këto momente, edhe pasi ti kemi hedhur një sy, do të kemi edhe një lidhje për të kuptuar se çfarë po diskutohet, edhe për të dëgjuar dhe marrë vesh pak nga fjala e kryeministrit Edi Rama. Në këto momente, në fakt, siç na raportohet, është duke u diskutuar bilanci i donacioneve edhe bilanci i gjithë ndihmës
që është marrë përgjatë këtyre 3 ditëve pas tërmetit dramatik që goditi Shqipërinë, edhe teksa viktimat kanë shkuar në 48. Deri në këtë moment raportohet se në fakt, sikurse e kemi prekur pak edhe dje, vetëm përmes faqes GoFundMe dhe Facebookut janë dhuruar rreth 3.6 milion dollar deri pas ditën e së mërkurës të paktën, edhe janë informacione zyrtare dhe gjithçka është mbledhur deri pas ditën e së mërkurës, e ritheksojmë këtë. Dhurimet sipas GoFundMe kanë ardhur nga 76 shtete ndryshme, ku shumica janë shqiptar të diasporës. Vlen për të theksuar para aq kohë sa në GoFundMe është e mundur që dhurohet le themi online edhe një pjesë e mirë e atyre jo vetëm shqiptarëve, por edhe njerëzve që i ka prekur kjo tragjedi, kanë mundur të dhurojnë për ta çuar shifrën në GoFundMe dhe nëpërmjet Facebookut, edhe mënyrës që është vendosur aty për të bërë pjesë e donacioneve ka shkuar në 3.6 milion dollar, e ritheksojmë deri pas ditën e së mërkurës. Një shumë e konsiderueshme 1.3 milion dollar është mbledhur nga organizata Rrënjët Shqiptare, Albanian Roots, me qendër në New York përmes Facebookut, përmes GoFundMe. Nisma, sikurse edhe ju kemi lajmëruar dhe sikurse mund ta dini, është iniciuar nga gazetari Marin Mema, edhe drejtuesi i organizatës Albanian Roots, Rrënjët Shqiptare, Marko Kepi, të cilët theksojnë në fakt me gojën e tyre se parat do të shkojnë për banesa të reja për familjet që kanë mbetur të pastreja. Duke përmendur gjithashtu edhe rolin e madh në mbledhjen e këtyre donacioneve të 2 organizatave shqiptare të bamirësisë fundjavë ndryshe me 1.4 milion dollar dhe shqiptarët për shqiptarët me 590.000 dollar. Në fakt, nismës për të mbledhur fonde edhe për të mbledhur financa janë bashkuar edhe biznesmen të njohur, qoftë nga Shqipëria, qoftë nga Kosova. I pari që dhuroi 1 milion euro ishte zëvendës kryeministri dhe biznesmeni kosovar Bexhet Pacolli, edhe përveç shumës së dhuruar, ai u shpreh i gatshëm për të strehuar në Prishtinë dhe qindra familje të prekura pikërisht nga tërmeti. Megjithatë, thënë këto, do të shkojmë tani tek mbledhja e jashtëzakonshme e qeverisë për të kuptuar këtë mëngjes çfarë po diskutohet, teksa ju tham që një pjesë e mirë e fjalës ka të bëjë me bilancin e donacioneve që janë mbledhur deri më tani. Megjithatë, i hedhim një sy dhe një vesh bashkë. Kanë në zemër që të mblidhe donacione në emër të rilindjes dhe në emrin tim. Pra, edhe një herë duhet ju them gjithëve, pavarësisht skepticizmit që mund të ketë në disa, që adresa më e sigurt është adresa unike shtetërore në platformën e albania.al/dhuro. Dhe për gjithë ata që vuajnë nga pasiguria apo nga dyshimi se këto fonde që shkojnë në adresën e hapur nga qeveria shqiptare mund të mos administrohen me transparencë, duhet përsëris fondet, qofshin ato që vijnë në adresën e publikuar nga qeveria shqiptare, qofshin ato që janë mbledhur nga organizatat e solidaritetit me njerëz në nevojë, do të administrohen përmes Komitetit Kombëtar të Rindërtimit. Ndërsa për një numër jo të vogël mbledhësish që janë të vegjël, do të ketë një monitorim shumë të rrept nga qeveria dhe njëkohësisht ne jemi shumë të kënaqur që duke qenë në një tryezë përfaqësues qeverisë shqiptare, përfaqësues të organizatat fundjavë ndryshe, apo shqiptarët për shqiptarët, apo të tjerë që janë në një kategori, po themi, të mesme dhe të lartë për nga fuqia, si dhe bashkë me ta përfaqësues të sipërmarrjes, përfaqësues të bankave, do të përfaqësues të profesionistëve, arkitektëve, inxhinierëve,
do të monitorohen në mënyrë reciproke. Pra çdo qindark do të bëhet transparente se ku shkoj. Çdo qindark. Dhe kështu do të ketë shumë sy, do të ketë shumë palë që do të kenë akses. Në këtë pikë unë do vlerësoja dhe ne do të ishim vërtet vlerësues në rast se edhe opozita do të konsideronte përfshirjen në Komitetin Kombëtar të Rindërtimit me 1 apo 2 përfaqësues, qoftë përsa i përket aspektit financiar, qoftë përsa i përket aspektit teknik. Dhe besoj që nuk kemi çfarë ndajmë në këtë aspekt, përveç se nevojën e përbashkët për të bërë më të mirën për njerëzit dhe për vendin. Dhe ky komitet nuk është as komisioni i reformës zgjedhore, nuk është as komisioni i dekriminalizimit, nuk është as komisioni i ndarjes ëngjëve dhe djajve. Këto janë komisione për ditën e diell. Në këtë ditë pa diell dhe në këtë punë. Kjo ishte një pjesë e fjalës që përmban kryeministri i vendit Edi Rama në mbledhjen e jashtëzakonshme të qeverisë të mbledhur edhe mëngjesin e kësaj të premteje. Siç ju tham, theksi është duke u vendosur tek donacionet, duke bërë kështu edhe një lloj bilanci paraprak të asaj se çfarë është mbledhur nga donacionet që kanë dhënë shqiptarët dhe jo vetëm, edhe gjithë personat që janë e kanë ndjekur zhvillimet e tërmetit, duke theksuar dhe përveç se ka falenderuar gjithë ata që janë dhe kanë qenë pjesëtar të kësaj iniciative për dëruar online financa, kryeministri Edi Rama është zotuar se çdo qindark edhe çdo fond do të shihet me kujdes edhe do të kujdeset që të shkojnë aty ku duhen, duke rivendosur edhe një herë theksin tek portali i Albania, që është një nga mënyrat ku mund të dhuroni anë kënd botës, edhe në një kohë kur flasim edhe për dhe kemi një lloj frike edhe për abuzime, që është në fakt edhe temë dytësore, ama po ta mendosh shumë e rëndësishme. Kryeministri ka thënë se pa frikë tek i Albania çdo dhurim që do të bëhet aty administrohet nga qeveria dhe do të kujdesen që çdo kontribut i dhënë të shkojë në mënyrë efikase edhe eficiente për t'u ardhur në ndihmë familjeve. E ndjekim për më tej. Përfshiheshin në vendimin e perimetrit të emergjencës dhe duke mirëkuptuar plotësisht edhe opinionin e kryetarit të opozitës dje që Laçi përfshihet në këtë perimetër, them që na përputhen shqetësimet, por në këtë rast na përputhen edhe idet, kështu që nga sot ne duhet të përfshijmë edhe zonën e prekur të Laçit në të njëjtin program, në mënyrë që askush në Laç të mos ndihet i përjashtuar apo i vendosur në një kategori dytë, po themi, të vëmendjes. Dhe kështu të ecim me punën e Komitetit Kombëtar të Rindërtimit. Ka filluar puna për pastrimin e hotspoteve në Durrës dhe në Thuman, që do thotë se fillimisht që do thotë në Thuman ne ishim mbrëmë deri shumë vonë me erionin dhe është bërë shëmbja e 2 godinave të rrezikshme, ndërsa në Durrës në vëmendjen e zonës ministrit dhe me kontributin e inspektoriatit ka nisur puna për pastrimin e atyre gërmadave ku nuk kam operacion kërkim shpëtimi. Fakt është ky që po them, edhe pse mund mos jetë nevoja, edhe nëse duket do të jetë nevoja, që
Gjatë fjalës së tij, kryeministri Rama këtë mëngjes në mbledhjen e jashtëzakonshme të qeverisë sapo deklaroi në fakt se edhe Laçi është futur në hartën e zonave të rrezikuara, sikurse ishin edhe fjalët e tij për të mos t'i lënë ata banor le të themi në një të ndihen në një kategori disi të dytë krahasimisht me epiqendrat dhe me zonat më kryesore për i cilave ka patur më shumë zhvillime edhe më shumë pasoja, kështu që edhe Laçi bëhet kështu pjesë e hartës së zonave të rrezikuara. Të paktën me aq sa jemi duke ndjekur live në këtë lidhje nga mbledhja e jashtëzakonshme e qeverisë në këtë të premte. Qoftë pranë kampeve të emergjencës dhe qoftë pastaj në dispozicion të gjithë atyre që do të jenë në strukturat hoteliere. Pra aty ka njerëz të traumatizuar, pjesa më e madhe, ka nevojë për një kujdes psikologjik. Kush e ka ndjekur dje bisedën time me ta, që duhej si një bisedë fol muri me murin, ishte e qartë fare që trauma është shumë prezente. Dhe frika është shumë prezente akoma. Kështu që kjo kërkon një kujdes të veçantë. Ashtu si kundër duhet marrë sot, Gerta, kontakt me të gjitha familjet që janë për hotele, për gjendjen e tyre shëndetësore, për nevojën e tyre për ilaçe, dhe të gjitha ilaçet që kanë nevojë, ata që kanë smundje kronike, do të paguhen një për një nga shteti. Askush nga ata s'do paguajë ilaçe. Ilaçet do t'i kenë aty me emra dhe në çdo dhomë, edhe me garancinë që për çdo gjë që ka nevojë nga pikpamje shëndetësore, ne jemi në dispozicion. Me Erionin dje kemi bërë një diskutim gjatë dhe realisht dua ta sjell tu thelbin e diskutimit, që nuk duhet harruar asnjëherë, që ka të bëjë me nevojën për ta thënë me zë të lartë se çfarë sakrifice, se çfarë pune, se çfarë kontributi, se çfarë rezultatesh kanë dhënë njerëzit e shtetit tonë. Fal papërgjeshmërisë në informacion, fal vendosjes së vëmendjes rëndom në skena reale por sporadike, është krijuar tek disa ideja që gjithçka nisi kur erdhën ekipet ndërkombëtare të kërkimit shpëtimit, ndërkohë që unë mund t'ju them me shumë krenari që nga miqtë e mi dhe që tani jemi bërë sigur jemi komshi me disa nga kryeministrat, me kryeministin italian, me kryeministin grek, me presidentin e Francës, përshtypjet për njerëzit tanë dhe për ekipet tona kanë qenë mbreslëndse nga ana e skuadrave që erdhën, mbreslëndse. Sigurisht që kemi folur edhe me Oltën, që kjo ishte një eksperiencë e madhe për kërkim shpëtimin dhe ne njësinë tonë të kërkim shpëtimit tani kemi mundësi ta ngrem 100% në nivelin e të tjerëve në aspektin e pajisjeve. Të gjithë na kanë ofruar ndihmë në këtë aspekt, por edhe me programe të përbashkëta të trajnimit. E them këtë sepse heroizmi i mirë a njerëzve të angazhuar në strukturat e shtetit, për shembull përshtypja e tyre për urgjencën mjekësore shqiptare, ka qenë fantastike. Fantastike. Nuk kam dëgjuar nga përgjegjësi i ekipit italian që nuk e kishte menduar kurrë që Shqipëria të kishte një urgjencë mjekësore të këtij niveli të tyre standardeve. Në çdo pikë të kërkim shpëtimi. Dhe kjo fal gjithë punës që është bërë për ta ngritur urgjencën mjekësore nga një gjullurdi teneqesh edhe sirenash që nuk punonin në një flotë
të pajisur me standardet e fundit bashkohore dhe me njerëz të trajnuar më së miri. Vetëm OSHE-ja ka angazhuar 1500 njerëz 24 orë 24, dhe vetëm ajo puna e padukshme e këtyre njerëzve dhe përballimi nga kërkesës nga ana OSHE-s është një histori vetë, për shkak të nevojës Në këtë moment, kryeministri i vendit Edi Rama në këtë mbledhje të jashtëzakonshme të qeverisë këtë mëngjes, mes të tjerash, sapo ndoqëm edhe deklaratën e tij lidhur me forcat e kërkim shpëtimit, duke e vënë theksin kryeministri tek ndihma e madhe që ata kanë dhënë edhe tek puna e lavdrueshme që kanë bërë në një situatë kaq dramatike, të rrezikshme dhe delikate, dhe duke vlerësuar rëndësinë edhe ndihmën e ardhur nga forcat nga shtetet mike, duke përmendur Kosovën, Greqinë, Francën, por rajonin më gjerë edhe Europën, po ashtu edhe forcat e ekipeve të kërkim shpëtimit nga Serbia. Gjithashtu kryeministri është ndalur paksa tek puna e jashtëzakonshme që kanë bërë edhe forcat shqiptare, të cilat kanë qenë të parat që kanë shkuar në hotspotet, në vatrat më të prekura nga tërmeti, aty ku në fakt nevoja ka qenë më e madhe, dhe më pas me mbritjen e forcave që kanë qenë ndihmë nga them edhe një herë Kosova, Kroacia, Greqia, Franca, por edhe më gjerë. Nuk është i mirëkuptueshëm dhe nuk është i pranueshëm, sepse këto pika filluan të bëhen si magnet për të tërhequr qoftë peshkaqenët e medias, qoftë edhe urithët apo çaket e abuzimeve, duke krijuar një pamje komplet gënjeshtërt në raport me të tërët, duke marrë episode sporadike dhe duke i kthyer në probleme mediatike dhe në tema mediatike. Gjë që krijon mërzi të madhe të gjithë shqiptarët, brenda dhe jashtë vendit, gjë që krijon një intoksikim të një mjedisi që është boll i ngarkuar dhe nuk ka nevojë për më shumë. Më tutje dëshiroj të theksoj nevojën që të gjitha ministrit këtu janë dhe nuk po i rendis, të gjitha ministrit këtu kanë me një dyzinë pikash për të ndjekur. Ministria e Mbrojtjes për të mbështetur bashkitë me forca dhe me mjete, për të çuar përpara dhe për të përmbyllur operacionin e kërkim shpëtimit aty ku mendohet se mund të ketë ende njerëz në rënoja, për të forcuar koordinimin e shpërndarjes ndihmave ushqimore, për të mbështetur transportimin dhe shpërndarjen e ndihmave nga donatorët që vinë nga jashtë, për të mbështetur me personel akomodimin e personave nevojë në shtëpinë e ushtarakëve, aty ku është krijuar edhe një lehtësim tjetër, për të marrë konkretisht me çështjen e çadrave të dimrit në pikat rurale, për të ruajtur dhe mirëmbajtur çdo pikë ku ka më shumë se sa 2-3 familje, dhe për të hequr të gjitha çadrat në zonat urbane sot. Nuk do të ketë më asnjë çadër në fund të kësaj ditë sot. Ministria e Brendshme ka një sër pikash, Ministria e Shëndetësisë ka një sër pikash, Ministria e Arsimit ka një sër pikash për të përfunduar verifikimin e situatës dhe institucioneve arsimore, për të bërë identifikimin e saj për burime ekstra financimi nga donator që lidhen me hapësirën e ndërveprimit mes institucioneve që janë dedikuar ndaj edukimit, flas në Europë dhe në botë, për të identifikuar nxënësit e familjeve të prekura nga tërmeti, një për një, dhe për të pasur një trajtim
të veçantë për ta. Është shumë e rëndësishme që të merren masa për aspektin e mbarvajtjes procesit mësimit për nxënësit që të jenë nëpër hotele. Ta duhet marrë një nga një dhe duhet garantuar transporti i tyre në shkollë. Ata që janë në Lezhë për shembull dhe që e kanë shkollën në Thuman, ose do të shkojnë atje në shkollë, që do të ishte gjëja më mirë, ose do të marrin. Vijon dhe fjala e kryeministrit Rama në këtë mbledhje të jashtëzakonshme që vijon të mbahet këtë mëngjes, ai po bën një përmbledhje të gjitha pikave dhe masave si detyrim të qeverisë edhe të komitetit kësaj gjendje të emergjencës sipas çdo ministrie që duhet ndërmarr, duke përmbledhur dhe asistencën e gjitha vendeve bashkëpunëtore dhe të gjithë donatorëve që kanë dhënë ndihmesën e tyre, por duke theksuar gjithashtu edhe një farë problematike që sipas kryeministit Rama vjen nga raportime jo të sakta të disa mediave, duke konsideruar që gjatë ditës së djeshme pati një deklaratë zyrtare të policisë së shtetit ku deklarohej se administratorët e faqes Jeta Ushqef janë ndaluar nga policia për shkak të disa raportimeve jo të sakta të lajmeve të tyre në faqe. Kryeministri Rama po vijon me masat që do të merren dhe me sa duket ka një vendim ashtu siç ai u shpreh për të hequr të gjitha çadrat deri në përfundim të ditës së sotme, duke nuk kuptuar kështu që do të ketë një sistemim final për banorët e mbetur jashtë. Vijojmë me kryeministrin Rama. Organizuar që puna të vazhdoj. Nëse dikush shkon me makinë sot në punë nga Thumana, po themi, ishte një rast që folëm dje, që diskutuam, apo nga Laçi, apo nga një zonë tjetër, Shiagu, po themi, në një territor Kavaja, në një territor më larg, dhe tani duhet bëj disa kilometra më shumë, naftën për ato kilometra do paguajmë ne, nuk do paguaj. Ndërkohë që të gjitha detajet do bëjnë diferencën, o për mirë o për keq. Shërbimi zjarfikës, edhe shërbimi zjarfikës për shembull që s'ka folur asnjëri, ka qenë impresionues në këtë punë. Drejtoria përgjithshme e transportit ka qenë impresionuesme dhe gatshme, që ditën e parë kemi pas 10 autobus të gatshëm për të bërë spostime në pritje. ARSH-ja duhet i vendos gjithë forcat e veta në këtë punë. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural, ku do të ndodhë një lloj riorganizimi në drejtim për të ndarë punën, por kjo është çështje e brendshme e tyre, po inventarizimin e dëmëve, evidentimin e dëmëve, kontrollin e kanaleve, digave, të rezervuarve, kontrolle të përforcuara mbi produktet ushqimore që shkojnë atje. Gjithë produktet ushqimore që janë mbledhur duhet të kenë kontroll të përforcuar se mund të jenë të rrezikshme. Angazhimi i shërbimit veterinar për të larguar urgjentisht kafshë të ngordhura dhe dezinfektuar zona etj. Por ai ndryshim në organizim do të vijë rezultat i nevojës për të mandatuar sot ministrin aktual të bujqësisë si personi që do të bëj me fuqi të plota drejtimin e operacionit. Sepse duke u nisur dhe nga eksperiencat e tjera, edhe nga Italia, dhe nga Greqia, dhe nga të gjitha në këto raste, dhe duke u nisur edhe nga paketa e masave që ishin në kasafort për raste katastrofash, një person nga kryesa kabinetit emërohet komisari plotfuqishëm, që ka mandat plot nga qeveria për të ndjekur të gjithë aspektet dhe për të dhënë të gjithë urdhrat dhe për të marrë në kohë reale përgjigje nga të gjitha institucionet. Kështu që është një barë plus për ministrin dhe prandaj do i kërkoja një angazhim më të madh zonës ministrave përkatës për të mbuluar
një bashkëllëk natyrshëm që ministri do të lërë për një periudhë të kufizuar kohë. Puna e Ministrisë së Europës dhe Punët e Jashtme i ka këtu detyrat. Ministri i Shtetit për diasporën ka bërë edhe ai të gjithë punën e tij dhe faktikisht Vjen mbledhja e qeverisë me sa duket kryeministri Rama në këtë moment po ndan edhe punët konkrete për të gjithë ministrat që i mban në detyrë, por edhe i ka caktuar detyra të reja, ashtu siç kuptuam të paktën deri në këtë moment, duket se edhe ministri Çuçi do të jetë në krye si shefi i emergjencave civile, ashtu siç dhe theksoi për ministrinë e jashtme që do ta ketë të gjithë procesin e punës në vend, duke ardhur në ndihmë edhe situatës. Sfida jonë është që të mos lejojmë që jo ne, po as komuniteti ndërkombëtar të harrojë të që ndodhi. Kjo është sfida. Është një sfidë shumë e madhe. Dhe as komuniteti ynë shqiptar, bashkësia jonë. Kjo është sfida e ministrit të Europës dhe Punët të Jashtme, Gentit, dhe ministrit të Shtetit për diasporën, që duhet mbajnë ndezur njëri me gjithë kanalet e komunikimit me botën shqiptare, tjetri me gjithë kanalet e komunikimit me të huajt, me miqt, nevojën për të qenë. Unë afirmosur çfarë në pagëvir akoma në letrat për të gjithë kryetarët e shteteve mike ose shteteve jo armike, po themi, që nga Gjermania deri në Australi, që nga Britania deri në Japoni, që nga Suedia deri në Malajzi, duke kërkuar vëmendje për Shqipërinë. Por kjo nuk bëhet me një letër, kjo bëhet me një proces. Me kryetarin e Komitetit Kombëtar të rindërtimit Dhuena Metaj kemi bërë edhe planin e lëvizjeve në jashtë për të bërë kontaktet në funksion të mbajtjes së vëmendjes dhe të marrjes së maksimumit të kontributeve. Një temë që është e rëndësishme dhe që ka nisur, por që duhet ta përsëris, është që Ministrja e Infrastrukturës, e cila e ka këtë përgjegjësi institucionalisht, së bashku me zëvendës ministrin, që e ka specifikisht këtë detyrë dhe me kryetarin e Bashkisë Tiranës, pra zëvendës ministri ka gjithë zonën që nga Durrësi deri në Laç, duhet të mbaroj inventari i stokut apartamenteve në Tiranë dhe në Durrës. Duhet dim eksaktësisht sa apartamente ka stoku, që do të thotë apartamente bosh të lira. Na duhet kjo urgjent, po jo thjesht një numër, po na duhet sipërmarrësi për katës, na duhet situata e apartamente, ka apartamente që janë bosh fare, ka apartamente që janë të pabanuara por kanë orendi brenda. Kjo na duhet urgjentisht. Okay? Sepse natyrisht këtë jetë diskutim tjetër në komitetin diskutimit e parë që do bëjmë në komitetin kombëtar, nuk është e thënë dhe nuk është ndoshta as e mençur që ne të rindërtojmë pallatet aty ku janë në Thuman që të gjitha ashtu siç ishin. Për shumë. Gjë që në momentin e parë edhe me Elvis Naçin që mori përsipër ta bënte, e pam si gjën e dur. Nuk është. Pse? Sepse edhe nga kontakti i djeshëm, një banor aty, ai punon në Tiranë, me gjithë gruan i pasaportizuar, janë njerëz pasaportizuar në Tiranë. Dhe atë për ata është shumë mirë që ti sjellin në Tiranë. Pse duhet të shkojmë të ndërtojmë një pallat aty? Nga 4 pallate mund ndërtohet një pallat. Banorët e tjerë mund të jenë shumë më mirë në Tiranë. Dhe kështu racionalizojmë një proces, po flas për Tiranë, flas për Thuman, flas për Laçin, flas për natyrisht që thash, me banorët e zonave urbane do të jemi shumë të prerë. Do të marrim të gjitha nevojat e tyre, po të jemi të prerë.
është e mirëkuptueshme koha e traumës, por duhet jetë plotësisht e mirëkuptueshme dhe koha për të marrë vendime. Ndërsa me banorët e zonave rurale që janë të lidhur atje me tokën, me gjëra gjallë, me tjerë tjerë, do të jemi fleksibël dhe do të bëjmë maksimumin që t'u garantojmë një rindërtim me cilësi të lartë. Me cilësi të lartë. Këto janë gjërat dhe në mbyllje zëvendës Ministres Kulturës i kam kërkuar të përgatisi dosjen e parë të fotove dhe të fakteve nga tereni për ta pasur në çantë në çdo inkursion për të kërkuar mbështetje dhe është bërë gati materiali, por duhet bërë një dosje shumë e bukur, shumë dinjitoze, që unë filloj ta dorëzoj qysh në takimin e NATO-s në ditët që vinë tek çdo njëri prej miqve. Tjetër gjë është kur e dëgjon, tjetër gjë është kur e shef. Tjetër gjë është kur ta kap bishti syrin në televizor, se ata nuk shohin televizor gjithë ditën. Madje nuk e di sa shohin televizor në tërësi. Tjetër është kur e ke përpara. Por dhe nuk flas vetëm për liderët, por flas për të gjitha institucionet, flas për të gjitha nivelet, flas për të gjithë donatorët, flas për të gjitha pikët. Çdo sipërmarrës i huaj që ka një lidhje me Shqipërinë do të jetë në kontakt për këtë punë. Do të jetë në kontakt për këtë punë dhe do ta informojmë dhe ta vëmë në pozitën që të kuptojë që ka diçka për ditën e Shqipërisë. Kompania Bankers ka dhuruar 1 milion. Është një kompani e huaj. Kështu edhe kompani tjera janë gatshme ta bëjnë të gjë me siguri. Me siguri. Nuk diskutohet. Por edhe turistët e huaj që kanë bërë prenotimet apo që do bëjnë prenotimet duhet bashkëpunuar me agjencitë turistike që t'ju çojnë në komunikim edhe adresën për të bërë një donacion. 1 euro, s'ka rëndësi. Kjo nuk është çështja që si thuash bëhemi të bezdisshëm për gjithë, por këtu është çështja që jemi sot në pozitën që duhet bëjmë vërtet gjithçka dhe duhet shtrim dorën për ata njerëz që një orën parë duhet marrin një përgjigje, një perspektivë. Brenda vitit 2020 nuk duhet ketë asnjë diskutim më për asnjë person që ka humbur shtëpinë nga tërmeti. Duhet të jenë gjithë në kushte më të mira se që ishin përpara tërmetit. Dhe nuk i kthejmë dot jetën atyre që një fat më misterios në dorën e një force tjetër, Zoti, natyra, konstelacioni i frymës, nuk e di unë se si quhet, vendosi. Por ama ne kemi detyrë që atyre cilët humbën shtëpinë, t'ju japim kushte më të mira se ç'kishin kur ishin në shtëpi. Kur të kthehen. Dhe nesër unë dua që të marrim vendimin e parë për familjet të cilat kanë humbur njerëz. Të gjitha familjet që kanë humbur njerëz duhet të jenë të listuara me antar familje, me sa të moshuar kanë, me sa fëmijë kanë, me sa të rritur kanë në punë, dhe për ta nesër duhet këtu në këtë tryez një paket speciale e drejt për drejt. E drejt për drejt. Nesër. Okay? Dhe në mbyllje vendimi i Komitetit Ndërministror të Emergjencave Civile për caktimin e drejtuesve qendror të operacionit për menaxhimin e fatkeqësisë natyrore në qarqet Durrës dhe Tiranë, në mbështetje nenit 19 ligjit numër 45 fraksion 2019 për mbrojtjen civile dhe vendimi numër 750 datë 27/11/2019 për shpalljen e gjendjes fatkeqësisë natyrore në qarqet Durrës dhe Tiranë, këtu
nesër do të bëjmë dhe mendimin si edhe në zonën e prekur të qytetit Laçit. Një sekond lutem. Komiteti ndërministror i emergjencës civile në zbatim të masave të marra pas shpalljes fatkeqësisë natyrore në qarkun e Durrësit dhe Tiranës, si edhe në zonën përkatëse, që duhet përcaktuar mirë, i mbledhur sot, më datë, tani më thoni datën, se unë nuk e di datën. Ja, shikoni, 29 nëntor 2019, vendosi caktimin si drejtues qendror të operacionit për menaxhimin e fatkeqësisë natyrore në qarkun e Durrësit të zotit Dedi Çuçi, aktualisht ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural. Caktimin e zonës Rovena Vota, zonës ministre e brendshme në detyrën e të deleguarës së Komitetit Ndërministror të Emergjencës Civile për qarkun e Durrës për çështjet operacionale. I deleguari i këtij komiteti për qarkun e Durrës për çështjet operacionale drejton dhe koordinon në nivel qendror strukturat operacionale për përballimin e pasojave të shkaktuara nga fatkeqësitë natyrore në qarkun e Durrësit. Drejtuesi qendror të operacioneve për menaxhimin e fatkeqësisë natyrore, sipas pikës 1 dhe 2 të këtij vendimi, ngarkohen në emër dhe për llogarit Komiteti Ndërministror të Emergjencës Civile me detyrat e mëposhme. A. Të drejtojnë dhe bashkëndojnë gjithë veprimtarinë e institucioneve dhe strukturat të mbrojtjes civile në qarkun e Tiranës dhe të Durrësit. Të përcaktojnë mënyrat dhe procedurat për përdorimin e burimeve materiale dhe financiare në qarkun e Durrësit dhe të Tiranës. C. Të marrin vendime, pse keni vënë Durrësin gjatë gjithë kohës para Tiranës, apo se jam unë nga Durrësi. Dakor. Të marrin vendime mbi shpërndarjen e fondeve për rimëkëmbjen e fatkeqësisë natyrore në qarkun e Durrësit dhe të Tiranës. Që të përcaktojnë mënyrat dhe procedurat për përdorimin e burimeve materiale dhe financiare në qarkun e Durrësit të Tiranës. Të kryen çdo detyrë tjetër që buron nga ligji numër 45 fraksion 2019 për mbrojtjen civile dhe detyrat e veçanta të caktuara nga Komiteti Ndërministror i Emergjencës Civile. 5. Të gjitha aktet e nxjerrjes në zbatim të detyrave sipas pikës 4 të këtij vendimi miratohen në Këshillin Ndërministror të Emergjencave Civile. 6. Drejtuesi qendror të operacioneve për menaxhimin e fatkeqësisë natyrore asistohen nga stafa teknike nga strukturat që ato drejtojnë. 7. Të gjithë përfaqësuesit e institucioneve shtetërore, ente publike dhe detyre private të angazhuar në këtë situatë fatkeqësisë natyrore janë të detyruar të zbatojnë urdhrat e drejtuesve qendror të operacioneve për menaxhimin e fatkeqësisë natyrore për qarkun e Durrësit të Tiranës dhe të imponojnë të raportojnë pranë tyre sa herë u kërkohet. Pra, të gjithë ju jeni këtu në tavolinë dhe pastaj të gjithë tjerët jeni të detyruar, nuk jeni të lutur, jeni të detyruar që të jeni në dispozicion të drejtuesit qendror dhe të drejtuesve të dy drejtuesve për të gjitha aspektet që përmban vendimi, sepse ky është ligji i gjendjes së jashtëzakonshme të fatkeqësisë për emergjencën e fatkeqësisë natyrore. Mandati i zotit Çuçi është fuqiplot dhe për këtë temë ai është ministri fuqiplot. Të gjithë tjerët janë në funksion. Kështu që mos kemi llafe dhe mos kemi zvaritje dhe mos kemi diskutime, por çdo gjë që vjen nga zyra e drejtuesit qendror dhe duke ndjekur dhe eksperiencën italiane në vendim të vendoset komisari fuqiplot, atëherë të E ndoqëm deri në këtë momente, minutë pas minute, edhe atë se çfarë po thuhet nga kryeministri Rama në këtë mbledhje të jashtëzakonshme të Komitetit Ndërministror të emergjencës, ndërkohë që duket se janë ndarë ditën e sotme nga vetë kryeministri me mandate që hyn menjëherë në fuqi edhe detyrat përkatëse, duke i dhënë me sa duket fuqinë e plotë edhe ministrit Çuçi në ndjekje të gjithë situatës për të koordinuar edhe të gjithë situatën, ndërkohë që ka caktuar në një farë mënyrë dhe detyrat e çdo institucioni tjetër, duke përfshirë dhe ministrat e tjerë që duhet të asistojnë edhe situatën dhe ministrin Çuçi në vijim të ditëve dhe ka mbaruar fjala e kryeministit Rama duke nënvizuar moment mbas momenti edhe një përmbledhje të asaj se çfarë ka ndodhur në këto ditë të para me situatën pas goditjes fatkeqe të tërmetit, ndërkohë që u tha se do të gjendet një strehim për të gjithë banorët që kanë mbetur pa shtëpi, duke kërkuar
edhe të bëhet një listë nga Ministra e Infrastrukturës të gjitha apartamenteve që janë të boshatisura në Tiranë dhe jo vetëm. E vërtet, edhe më herët gjatë fjalës në këtë lidhje të drejt për drejt me mbledhjen e jashtëzakonshme të qeverisë që patëm, është shpallur edhe gjendja e jashtëzakonshme edhe tek qyteti i Laçit, pra aq kohë sa kryeministri shprehur se ndan të njëjtin qëndrim edhe të njëjtën ide me kryetarin e opozitës Lulzim Basha, që edhe Laçi ndodhet në perimetrin e zonave të prekura, kështu që do të ishte mirë që të futej edhe qyteti i Laçit pikërisht në hartën e zonave të dëmtuara. Ashtu si edhe Lezhra që u dëgjua gjatë mbledhjes edhe zëvendës ministri Braçet teksa ja komunikonte zotit Rama që duhet patur në vëmendje dhe në kujdes pikërisht gjatë ditës së sotme, pasi ka dhe atje një situatë emergjente. E në fakt duhen përmendur të gjitha rrethinat dhe fshatrat dhe jo vetëm të zonave qoftë të Durrësit, të Fushkrujës, të Laçit, të Kavajës, Shijaku gjithashtu dhe kudo ku ka patur lëkundje dhe afërsi me lëkundjet, jo vetëm lëkundjen e parë që shkaktoi dhe viktima, por edhe të tjera në vijim që në ato zona që janë dëmtuar mund të vijojnë me dëmet e bëra. Gjithashtu, kryeministri i vendit Edi Rama gjatë kësaj mbledhje më herët bëri një bilanc paraprakt personave që janë strehuar edhe për banesat e shkatruara si pasojë e tërmetit të ditës së martë, ku deri tani numërohen zyrtarisht, të paktën siç është deklarata e ministrisë, 48 viktima dhe mbi 750 plagosur. Shefi i qeverisë tha se përpos vatrave të vështira në Durrës edhe në Thuman, dëmtime shumëta në fakt ka patur edhe në Tiranë. Bilancet janë ende paraprake teksa flasim, sepse situata nuk është qartësuar 100%, ama rezultojnë 3480 qytetarë të cilët janë pas tre dhe shumë banesa dhe pallate të dëmtuara në Tiranë, ka thënë kryeministri. Në qarkun e Durrësit janë 1260 persona të akomoduar, nga të cilët deri më tani janë 625 në hotele dhe 360 në palestrat e shkollave. Të tjerët janë në përçadra apo tek të afërmit. Ndërkohë sa i takon personave që janë të moshuar apo personave që janë të smur edhe në gjendje jo të mirë shëndetësore, sidomos të atyre që janë të strehuar në për hotele ku kanë patur mundësi deri më tani, është premtuar se çdo ilaç do të paguhet nga qeveria, do të jetë bar e qeverisë për tu hequr dhe qytetarët atje nuk do të paguajnë asnjë qindar. Kjo është fjala që kryeministri me së tjerash po e ndau përpara kabinetit qeveritar. Përfundojmë këtu për momentin, ama rikthehemi shumë shpejt. Qëndroni me ne. Flash në Top Albania Radio. 50 viktima, 24 në Durrës, 24 në Thuman, e 2 në Kurbin shënoi tërmeti shkatrimtar me magnitudë 6.4 i shkallës Richter që goditi vendin më 26 nëntor, ndërsa e kishte epiqendrën pranë Durrësit. Pas Thumanës, në mbrëmje u mbyllën dhe në Durrës operacionet e kërkimit shpëtimit me nxjerrjen nga rrënoja të 2 trupave të pajet në zonat e Kënetës e të vendi i njohur si Dy Gjelat. Në këto operacione ekipet shqiptare u asistuan dhe nga ato të Kosovës e të njësër vendesh europiane. Mbi 750 të lënduarit që u drejtuan spitaleve për trajtim mjekësor, ndërsa për nga fluksi kryesor i traumës në Tiranë i ndjekur nga i Durrësit. Ndërkaq vazhdon aktiviteti sismik me pas goditje të shumta, disa prej të cilave edhe të ndjeshme. Kryeministri Rama ka mbledhur sërish qeverinë dhe njoftoi shpalljen e gjendjes së jashtëzakonshme në Laç krahas Durrësit e Tiranës. Se kemi diskutuar me shqetësim, ka dëme edhe në Laç, dolën nga godinat e janë përçadra, duke konsideruar edhe opinionin e kryetarit të opozitës, them që na përputhen shqetësimet dhe idet. Përfshim zonën e prekur të Laçit në të njëjtin program që askush të mos ndihet i vendosur në një kategori të dytë të vëmendjes, u shpreh Rama. Sa i përket një bilanci paraprak të dëmeve të tërmetit të 26 nëntorit, në Durrës janë 701 banesa të dëmtuara, 12 të shkatruara totalisht, 176 pallate të dëmtuara. Në Tiranë 15 banesa të shkatruara, 239 të dëmtuara, 8 pallate jashtë funksionit, 61 të dëmtuar rënd. Në Durrës u akomoduan 625 vet, ndërsa në Tiranë 3480 persona janë pa shtëpi, 1000 të sistemuar në 5 qendra private, të tjerët në çadra dhe tek të afërmit. Kryeministri Rama theksoi se ky bilanc duhet të plotësohet, ndërsa ftoi opozitën të jetë pjesë e Komitetit Kombëtar të Ndërtimit si në aspektin financiar ashtu dhe atë teknik.
Bashkia e Tiranës i bën thirrje banorëve shtëpitë të cilëve janë klasifikuar si të pabanueshme të zbatojnë udhëzimin për evakuim. Paralelisht me ndihmën që po u jepet banorëve në nevojë, grupet e punës së bashkisë së kryeqytetit po verifikojnë në terren të gjitha banesat private dhe pallatet për të evidentuar godinat me probleme të cilat mund të jenë të pabanueshme për shkak të goditjeve sismike. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com. Rikthehemi këtë mëngjes në program live, shikues dhe dëgjues. 8:11 minuta shënon ora e saktë në këtë momente. Studio si është bashkuar edhe sismologu Lambro Dunim, i cili do të qëndrojë me ne për diskutuar paksa edhe për të kuptuar disi më mirë pse ishte aq shkatrimtar tërmeti datës 26 nëntor. Zoti Lambro, mirëmëngjes, mirë se vini në studio. Mirëmëngjes. Përpara se të hyjmë në diskutim me sismologun, do të shkojmë tani në Durrës, edhe teksa kemi parë këto ditë panik edhe në kryeqytet, edhe teksa duket dhe është më së e qartë që qyteti është boshatisur, disi secili ka ikur nga shtëpitë ku ka patur mundësi diku larg edhe larg tërmeteve për të kaluar të paktën këto ditë që kanë përkuar edhe me ditë pushimi përpoz gjendjes së jashtëzakonshme shkaktuar nga tërmeti. Do të shkojmë tani në Durrës për të kuptuar dhe si është zgjuar Durrësi sot. Bëra këtë paralelizmin me Tiranën për aq kohë sa kuptohet dhe është më së e kuptueshme që qyteti është i qetë, por paniku ndihet ende. Mirëmëngjes, Endi Tufa. Endi, si është zgjuar Durrësi sot? Na trego çfarë ndodh atje dhe si e sheh ti situatën këtë mëngjes? Në fakt, gjatë gjithë këtyre ditëve jam munduar të ndihmoj në redaksin nga pjesa e brendshme dhe është një ndër ditët e para të mia në qytetin e Durrësit, por është një qytet për fat keq i trisht, i denj ndoshta për ato filmat western të Sergio Leones, një qytet ku ndoshta dhe një dyqan buke nuk gjen më hapur, nuk e di nëse është vetëm kjo zona, por në shumicat e qytetit, në shumicat e lagjeve, unë ndodhem këtu në lagjen 5 të qytetit Durrësit, por shumicat e lagjeve ekziston kjo qetësi, siç e shohim ka mbetje të inerteve që kanë rënë nga pallatet të rrethuara. Pra është për të ardhur keq në fakt që sheh qytetin e Durrësit në këtë gjendje dhe ato pak njerëz që kanë mbetur të trembur, edhe pse tashmë lëkundjet sismike në këtë qytet janë bërë thuajse normale dhe këto që bien tashmë siç ka rënë dhe një para pak minutash janë thuajse të pandjeshme apo të parallogaritshme nga qytetarët, nisur dhe nga ajo që kanë përjetuar, siç e përmendët edhe ju pra mëngjesin e 26 nëntorit. Endi, ka një lloj qetësie nëpër rrugë dhe kjo është e dukshme edhe nga pamjet që sjell operatori bashkë me ty, ama me një perceptim, një pjesë e mirë e banorëve janë ende nëpër banesat e tyre, domethënë kuptohet që vazhdon jeta brenda ambienteve këtë mëngjes të paktën? Jo vetëm ata njerëz të cilët banesat e tyre për fat i kanë shpëtuar goditjeve të tërmetit, por edhe atyre të cilat janë në rënoja, siç kemi patur edhe komunikime nga forcat e policisë, tregojnë që janë njerëz të cilët vinë për të marrë pasaportat, po sigurisht nuk mund t'i lejojnë thon forcat e policisë, sepse ka një perimetër sigurie dhe dikush do të mbajë përgjegjësi, po pas se ndodh diçka. Për këtë arsye duket një dialog thuajse normal, por në fakt është një dialog që tregon në një farë mënyrë trembje dhe ato që ka përjetuar ky qytet dhe vazhdon të përjetojë edhe në përmjet e djeshme dhe në momentet të vazhdim. Endi, me aq sa mundet ti të shohësh edhe rrugës për të stacionuar aty dhe për të bërë raportimin, sa mund të jetë plus minus numri i pallateve, godinave, banesave që ti ke parë që kanë shiritin për të mos u lejuar për të qëndruar në brendësi? Në fakt janë shumë, Isli nuk din nëse të bëjnë ndarjen nëse ka, sigurisht, pra nëse ka të pa shirit apo me shirit. Godinat të cilat janë pa shirit, siç mund të ishin edhe nga pamjet të cilat na mundson operatori Besfort Kryeziu, janë vetëm godinat të cilat janë 1 kaçe apo 2 kaçe, godinat pra në një lartësi të ulët në përgjithësi, ndërkohë që godinat e tjera, godinat e larta, edhe pse banorët mundohen të tentojnë të shpëtojnë atë çka është e shpëtueshme, duke deklaruar se janë thjesht plasaritet të mureve dhe jo të kolonave, dhe sigurisht sepse bëhet fjalë edhe për pronat e tyre, gjithsesi ka perimetër sigurie dhe është bërë një lloj vlerësimi për t'i nxjerrur ato deri diku të pabanueshme.
siç është e pallatit, cilin shohim në këto momente, janë vendosur shiritat ashtu siç deklarojnë dhe 2 prej banorëve të cilët ende ndodhen në katin e poshtëm. Në ditën e djeshme specialistët e kanë nxjerrë këtë pallat të pabanueshëm. Dhe nuk e di sa e rasti do të ishte nëse do të qëllonte dikush që kalonte aty apo nëse do t'i afrohesh ti ndonjë personi i cili është në lëvizje sipër për të kuptuar edhe për të marrë një lloj opinioni të një qytetari të Durrësit këtë mëngjes, teksa vazhdojnë goditjet edhe janë të papritura, ajse edhe të pritura për të kuptuar se kanë një lloj dëshire por pa mundësie për të lëvizur apo thjesht kanë vendosur që të qëndrojnë aty. Po, kemi një qytetar këtu të Durrësit. Po, të lutem. Falni, ju qëndroni lagjë? Vazhdojnë lëkundjet edhe mbrëmjen e djeshme, nuk e di i përjetuat, qëndroni, jetoni në katit e sipërme apo ku? Jetojnë katë normalisht, edhe në shtëpi kam ndonjë. Duke qyteti si boshatisur në fakt shumë dyqane të mbyllura, është qyteti i trembur, janë njerëz të larguar, nuk e di ju të afërmit tuaj. Po tash edhe janë larguar njerëz, edhe trembën, edhe ata çfarë do të bëjnë endi, nëse lëkundjet vijnë të forta? Edhe ju do të keni që ma kujdes me këto raportime, me këto gjërat. Përhape paniku vetë tiu. Ju mundoni të bëni një punë të mirë me atë tuajin, po ata vetë personalisht endi çfarë do të bëjnë nëse lëkundjet vazhdojnë? Ju vetë do të qëndroni në shtëpi tuaj siç keni qëndruar edhe ditën e djeshme, ka patur lëkundje në fakt që janë ndjer edhe në Tiranë. Po. Okej. Shtëpi kam ndonjë dhe shtëpi do të rrit. Okej, faleminderit. Është një gjë e mirë aty, që s'ka gjë. Atë që kemi të shkruar domethënë, ata patjetër. Jo të mira më pas. Faleminderit Endi, faleminderit zotërisë. Dorëzuar në fakt ashtu siç janë gjithë fakt në një situatë tillë me forcat e natyrës, nuk është se kemi shumë gjëra në dorë të bëjmë, por që gjithsesi ka dhe qytetarë të cilët siç ishte zotëria në fjalë që kanë vendosur që dy pasteje nëse kthehesh në këtë moment që janë duke biseduar, më fal që të ndërpret. Njëri është i njëjti dhe marr tjetrin. Okej. Më falni zotëri, mund të na tregoni dhe ju pak keni qëndruar këtu në Durrës edhe pavarësisht këtyre lëkundjeve dhe dje që kanë vazhduar dhe ja s'kam luajt fare vendit, këtu kam nejt. Nuk e kam pas. Sa veta janë familja? Ato pallat që kemi ne për shembull është pallat Katarkaç. Është i kohës së Enverit që është boll. Dhe është pallati me tullat plotë i qëndrueshëm. Nuk është si këto pallatat që janë boll me pa brez betoni mes tullave, kur vjen 1 metër tulla këtu dhe vetë brez betoni dhe lihet. Sa vet janë familje? Gjithato fakt kur vjen në qytetin e Durrësit, falni sa vet jeni në familje? Ne jemi 3 vet. 3 vet. Po goca nëse katë. Nëse goca ka ikë me fëmijët ka ikë po Gradec. Po ajo në katë parë këtu, katë 2 katë që ka shpinë dhe hiku prej frykës. Se kella moj vetë. Megjithatë mbizotroni një lloj frikë në qytet, edhe shohim dhe dyqanet pas jush, gjitha dyqanet. Unë më thon drejtën, unë edhe dje kam punu. Edhe ka qenë dhe tërmet edhe kam qenë të punu. Se po myll që një magazin me llamë si saldator. Edhe po myll se edhe gjithë njerëzit që kaloshin aty shifshin thotë ç'është ky budall që po punon hala në këtë situatë. Po situata është shumë e keqe këtu në Durrës. Aty ku i pallati që po punojnë, po ta shifni juve, ka dalë jashtë përdorimit, i pabanueshëm. Sidomos se janë kati i dytë, për shembull Renault tullat gjithë thyme komplet ran tokë. Tullat fije. Shëndet plot për zotrin Endi, falenderojmë edhe pak a shumë çfarë ne sollëm është më së qartë. Ai lloj qetësie që ta vret shumë veshin fakt edhe është më së kuptueshme edhe nëpërmjet lidhjes. Kështu që gjatë minutave ndoshta do të lidhemi sërish Endi, të falenderojmë edhe ditë të mbar pune. Sigurisht do të mund të ndoshta të lëvizim në pika të tjera. Patjetër. Si një lloj atmosfere deri diku edhe më të plot. Absolutisht. Ndërkohë që Po. Ashtu si dhe Endi tha, lëkundjet vijojnë edhe janë ndier edhe përgjatë këtij mëngjesi në qytetin e Durrësit, patjetër që në këtë situatë ku tashmë ka një panik të theksuar të qytetarëve për shkak të tërmetit që shkaktoi dhe viktima për shkak të goditjes së parë të fortë, duket se lëkundjet në vijim janë të buta dhe të paktën të arsyetuara nga të gjithë sismiologët si një proces natyral tashmë i kuptueshëm, ndërkohë që
për rreth 28 minutave të paktën shënohet nga aplikacionet online cilat tregojnë në një përafërsi atë se sa ka qenë lëkundja e radhës rreth orës 7:50 minuta 3.4 të paktën shënohet. Edhe e konfirmon edhe zoti Lambro Duni që e kemi në studio. Ndërkohë që Shqipëria ka një hartë të rrezikut të sismike, e cila është hartuar 40 vjet më parë, por që vijon të jetë ende në fuqi, sipas këtij dokumenti në 60% të territorit të vendit, ndërtimet duhet jenë të tilla që të përballojnë tërmete me intensitet 8 ballë dhe pjesa tjetër 7 ballë. Por në disa zona si Durrësi, Vlora dhe Shkodra, ndërtimet duhet të jenë për goditje deri në 9 ballë. Jo vetëm kaq, Shqipëria ka nevojë për një kod të ri sismik, në fakt dhe një hartë të re të rajonizimit sismologjik. Për këto, por edhe për arsyet se përse tërmeti 26 nëntorit ishte kaq shkatrues, ne ju a prezantuam dhe pak më parë, do të flasim me sismologun Lambro Duni, e nisim pikërisht nga goditja e parë, por tek këto lëkundjet e tjera, ashtu siç ndodhi edhe gjatë mbrëmjes së djeshme, që duket sikur shton një dozë të panikut tek qytetarët. Është vërtet, së pari ju falenderoj për ftesën, është e nevojshme, sigurisht ju publiku e kupton edhe ne që merrem me këtë punë, jemi të ndjeshëm ndaj kësaj gjëje, opinioni sigurisht është i ngarkuar me ngjarjen që ka ndodhur, që ngjarje vërtet e fuqishme, shikoj gjatë që territori jonë dhe njerëzit nuk kanë përjetuar situata të tilla. U bën rreth 40 vjet pas ngjarjes së vitit 1979 që ne nuk kemi patur tërmetet të kësaj madhësie. Realisht është një energji e jashtëzakonshme që është çliruar dhe sigurisht impaktin e ka tek strukturat. Po të mos ishte për strukturat, kjo do të kishte kaluar pa ndonjë problem, por impakti i vibrimit të tokës me një intensitet të tillë, veçanërisht kur zonat e banuara janë pranë, themi, vatrës së tërmetit, ato përjetojnë në mënyrë. Ne dim që nuk mund të parashikojnë tërmetet, dhe nëse ka një gjë që është ngolitur nga kjo histori është që çdo gjë është e paparashikueshme, ama subjektivisht le të themi, çfarë duhet presim ne pasi është dhënë goditja e parë e madhe që ka shkaktuar të gjithë këtë tragjedi. Dhe teksa përgjithsisht presim dhe shpresojmë më shumë që goditjet pas goditet jenë në fuqi duke ulur, jemi duke përjetuar për gjatë gjithë kësaj jave goditje që her pas here, sidomos gjatë mbrëmjes, kanë qenë goxha të fuqishme me magnitudën 5 ball. A ka një lloj shpjegimi të përafërt për të kuptuar çfarë po ndodh me tokën? Shikoni. Atëherë, mekanizmi është i tillë. Tërmetet gjenerohen nga thyrje tektonike. Çfarë janë thyrje tektonike? Janë plane në korren e tokës, plane, do themi një sipërfaqe e konsiderueshme, e cila mund të shkojë deri 10-15 kilometra në raste të veçanta, dhe rasti i thyrjes që kalon përgjatë bregdetit tonë është e tillë, e cila akumulon me kalimin e viteve sforcime si rezultati përplasjes së të dy anëve të kësaj thyrje. Si rezultati i kësaj përplasje dhe rezultati i rrymave të konveksionit që ndodhin në mantelin e tokës, korja e tokës, në vazhdimsi në lëvizje të pandërprerë, në një moment të caktuar, akumulohen tensione, lënda në brendësitë të tokës e përballon deri diku, aq sa është niveli i fortësisë së saj, por nëse këto tensione e kalojnë një prag të caktuar, atëherë ndodh një shkëputje, ndodh një thyrje e lëndës, e cila vazhdon me një shpejtësi të themi rreth 3 km në sekond. Në këtë moment, kur ndodh kjo thyrje, kjo krisje e materialit të tokës në brendësi, atëherë kemi çlirim të energji. Gjithë kjo energji akumuluar çlirohet në formën e valve elastike, të cilat përplasen në mjedisin sipër dhe shkaktojnë gjithë këto pasoja, veçanërisht siç e përmenda kur kemi mjedis të ndërtuar në sipërfaqe të tokës. Efektet janë, siç e thash, në energjia kryesore në këtë rast, shfirohet në goditjen e parë. Goditja e cila është kryesore, është vlerësuar nga ne në masin 6.3, sipas një shkallë të përcaktuar, nuk është nevojë tash të hyjmë në detaje teknikalitete të tilla, por jo gjithë energjia shfirohet menjëherë. Pra ngelet pak. Ngelet një farë dhe në një farë mënyrë për të relaksuar gjithë zona, duhet një farë kohë që edhe ajo energji e akumuluar e mbetur të mund të shtirohet. Sa mund të jetë kjo ka?
Po, është e vështirë, rasti nuk I ngjan rastit. Pa Por do të vazhdoj. Po ka dhe muaj, për të kuptuar më shumë. Ka raste edhe që do thotë do të presim 1 apo 2 muaj për fat keq. Tërmeri 1905 në Shkodër, sipas të dhënave dokumentare, sepse ne nuk kemi rekordet asaj periudhe, ka gjatur rreth 1 vit. Do të kuptohet në funksion të ndërtimit specifik në një zonë caktuar mund të ketë kombinime të ndryshme thyrjes, të cilat e kalojnë ngarkesën nga njëra te tjetra, ajo reaktivizohet. Është një mekanizëm shumë kompleks. Dhe për ta sqaruar është megjithmonë shumë e vështirë sepse volumet e korres tokës që marrin pjesë në gjenerimin e një ngjarje të tillë janë vërtet voluminose. Unë thash thellësia e kësaj ngjarje ishte 30 km, merrem me mend 30 km të korres tokës në një sipërfaqe të caktuar, merrem me mend se çfarë ka ndodhur. Që do të thotë gjithë kjo energji që ne e kuptojmë kur shpjegohet që duhet çlirohet në goditjen e parë, edhe përsupozohet pjesa tjetër e energjisë vijon me kalimin e kohës për një kohë të papërcaktuar që ne nuk e shpjegojmë dot. Dhe fakti që pas 6.3 vlerësuar goditja e parë fatale, kemi ende disa ditë më pas goditje që vlerësohen nga ekspertët dhe nga seizmologët 5 deri në 5 ballë që që thotë ka akoma energji të paçliruar dhe për habin ton dhe për fatin ton të keq është goxha e ndjeshme, pra të themi që është goxha e ndjeshme, kjo po eksakt, ka mbetur. Shikoni, goditja kryesore ndodhin në një pozicion të caktuar të thyrjes tektonike dhe një pjesë e saj aktivizohet. Pastaj kjo transferohet në një zonë tjetër aty afër dhe është një mekanizëm I tërë që vepron dhe është I komplikuar. Me thënë duhet një rrjet monitorimi shumë I dëndur që të mundet që të nëpërmjet. Zoti Duni na shoqërojnë teksa bëjmë bisedën në studio edhe hartat e përgatitura nga Wake Up edhe nga redaksia të hartës dhe rrezikut sismologjik që thotë tek pjesa e Shqipërisë, nëse I rikthemi edhe një herë nuk kemi ekspert rreziku sismik, e kuqja tregon shumë. Kjo është harta evropiane dhe aty ku është ngjyra me kuqe është sipas kodit të kësaj harte është rreziku më i madh. Siç duket ja lineuar mjaft mirë, për shembull në Turqi ju duket një brez I gjeshur që përshkon me thyrjen tektonike anatoliane, që është famoze, ajo ka gjeneruar tërmete të jashtëzakonshëm në segmente të ndryshme gjatë kohës. Futet në pjesën veriore të detit Egje, kalon përmes Peloponezit dhe kryqëzohet pastaj në një segment tjetër që shkon në verinë përgjatë Bregdetit ton dhe kalon në Bregdetin Dalmat. Dhe pjesa e Bregdetit ton ju shikoni është sipas vlerësimeve është e gjitha endezur. Domethënë është një zonë me rrezikshmëri sismike. Por thjesht për t'i qetësuar të gjithë qytetarët që na ndjekin këtë mëngjes pasi që nga tërmeti I 21 shtatorit me tërmetin që vijoi me 26 nëntor, pasojat që pati edhe forcën e goditjes, duket se qytetarët mundohen minutë pas minute të jenë gjithmonë edhe më të kujdesshëm në marrjen e informacionit, në studimin, në përthithjen e informacionit mbi tërmetet dhe atë se si mund të vijojë. Dhe kanë nisur në fakt që të bëjnë dhe analiza deri diku naive, do thoja unë, duke vënë edhe veten në po të njëjtën shport, se gjithçka që lexojmë mundohemi ta kuptojmë dhe ta përthithim, por për t'i thënë ju një informacion më saktë, se edhe gjatë mbrëmjes së dieshme të gjithë të paktën miq të njohur kujdeseshin për të analizuar edhe thellësinë ashtu siç ju edhe përmendet pak më parë, mos është ky një tërmet tjetër, mos do vijojnë të tjera ngjarje, domethënë për t'i dhënë pak qetësi shpirtit dhe mendjes së qytetarëve. Njerëzit duhet të mësohen tani që pas kësaj ngjarje të kësaj përmase do të kemi ngjarje të tjera dhe në një farë mënyrë duhet të mësohemi me këtë. Se ku është thellësia, se ku është epiqendra, nuk ka shumë. Ky është një plan I pjerrët I cili përfshin një segment nuk duket në sipërfaqe mund të duket një vij, por në brendësi të tokës është një plan I cili projekton epiqendra në sipërfaqe dhe ne kur raportojmë në web faqen tonë ose në faqet e tjera, sepse duhet ta kuptoni.
Tërmetit janë dukuri madhore. Ne qysh në kohën e diktaturës të dhënat tona shpërndaheshin dhe ne merrim të dhëna, sepse janë fenomene që interesojnë të gjithë. Tërmetit në rajonet kufitare, për shembull, interesojnë të themi Shqipërinë, Greqinë, Maqedoninë, dhe shkëmbimi i informacionit ka qenë. Është i vazhdueshëm gjithmonë. Ka qenë atë, sidomos tani të dhënat në kohë reale të stacioneve tona për të shkojnë në Itali, shkojnë në Greqi. Ata i kanë të dhënat tona, ata llogarisin gjithçka siç e bëjmë ne me stacionet tona. Ndërkohë ne marrim të dhënat e stacioneve të tyre në rajonet kufitare të Italisë, të Greqisë, domethënë ka një shkëmbim informacioni të vazhdueshëm. Nuk marrim gjithçka sepse Italia ka rreth 600 stacione, nuk na interesojnë të gjitha, ne son pjesa në bregdetin lindor të Puljas. Kështu që informacioni është i vazhdueshëm, është i çast. Njerëzit nuk duhet të improvizojnë. Ka pastaj ju e dini më mirë se unë, ka shumë media, ka shumë raportime që janë nga padia, shpërndajnë në rrjetet sociale. Unë në Facebook të drejtë. Dhe bën shumë mirë se merr përgjithsisht informacione që nuk të interesojnë, po dalimi vetëm tek duhet të pyes në fund të drejtojnë institucione ose absolutisht, dhe këtë gjë jemi përpikur ta bëjmë për gjatë gjithë javës. Ku flet eksperti dhe shumë e rëndësishme. Një pjesë e mirë e diskutimeve, sidomos me njerëzit që e kanë përjetuar vitin 1979 tek tërmeti në Shkodër, pse ky ishte më i rrezikshëm se sa ai që le të themi la pasoja mjaftueshëm. Po kjo është një pyetje më vonë. Tërmeti i Shkodrës ka qenë shumë herë më i fortë se sa ky, por ka ndodhur në një distancë rreth 40 kilometra nga qyteti i Shkodrës në Petrovac, aty intensiteti ka qenë katastrofik, themi 10 ball. Po ka një gjë, me largimin nga epiqendra energjia e valve shuhet gradualisht, kështu që në territorin ton ka hyrë me intensitet, themi jo aq sa përjetuar në epiqendër, që ka qenë jashtë kufive tanë. Kështu që efektet kanë qenë kryesisht në zonën e Shkodrës, Baçalloku për shembull është shëmbur, dhe në zonën e Lezhës me masi rreth 8 ball. Pra, epiqendra ka qenë më larg. Ka qenë larg. Në rastin ton, thash, epiqendra ka qenë shumë mjaft pranë Durrësit, dhe sipër kemi gjithë mjedis, ju shikoni si është e populluar qyteti i Durrësit me ndërtesa të shumta, të mjaft të dëndura. Ky është një problem tjetër, pastaj urbanistik. Se si duhet ne të organizojmë qytetet tona. Ky është një diskutim që praktikisht duhet bërë, sepse ka filluar të bëhet. A vlen të kemi rrugë të tilla të ngushta? Jo, kjo është një diskutim që është evituar për të bërë në 20 vite dhe tashmë ishte vetë natyra që dha ultimatumin për këtë diskutim dhe për tolerancën ndaj këtij diskutimi që ka qenë e mjaftë në 20 vite. Patjetër. Pa diskutim. Duhet edikoha me fjalë, tash duhet bërë kjo punë dhe ndoshta kjo ngjarje do të sjellë shumë analiza, do të sjellë shumë probleme, debate, dakor, debatet le të jenë, nuk është problem, por problemi them nga pikpamja e vendimarrjes, nga pikpamja e asaj se çfarë duhet bërë për ta përmirësuar këtë gjë, domethënë mjediset tona. Shikoni, kur ndodh tërmeti, probleme kanë shumë herë, ndoshta bëjmë banal në këtë që them. Jemi vend sismik, historikisht kemi përjetuar tërmete katastrofik. Ne që merrem me këtë punë e dim këtë dhe kemi thënë vazhdimisht, por nuk na kanë marrë në konsideratë. Shumë ka thonë sikur me që bën 40 vjet që nuk i kemi këto nuk kanë. Brezi i ri. Duket sikur harrohen në një farë mënyrë. Megjithatë ja ku jemi zoti Llambro, pamjet që po na shoqërojnë tani janë xhiruara nga regjisori Redi Treni, është situata e Thumanës aktualisht, që thotë janë xhirime që tregojnë më së miri në çdo cep që flet qartë të asaj që ka mbetur nga nuk ka nevojë për komente, nuk ka nevojë për komente. Duhet të mbaroj mendimin tim, gjithçka që kemi, duke qenë vend sismik me aktivitet të lartë sismik, gjithçka që përmendja jonë duhet të shkojë ndërtesat. Ne banojmë në ndërtesa, një pjesë të mirë të kohës e kalojmë në brenda. Në zyrë, në shtëpi, në punë, pjesë më të madhe të kohës. Dhe nëse ka një mënyrë për të mbrojtur nga këtë kurrë, është të ndërtoj mirë. Është të ndërtoj mirë, do të thoni ju që ndërtesa, patjetër, përderisa vendosim standarde. Ne jemi shumë dakord me ty pa diskutim. Përderisa vendosim standarde, duhet i respektojmë. Një pyetje shkurt fare për të gjithë ata që përhapin këto informacione pa lidhje komplet. Gazra, vulkane, tsunami. Absolutisht jo. Nuk ka vend të gjëra.
As të mos i diskutojmë dhe as të mos i përmendim më, ishte e rastit që t'japim fund. Krejt e tepër t'japim fund kësaj historie, njëherë mirë. Kështu që qytetarët duhet të qetësohen në një farë mënyre edhe të minimizojnë nivelin e panikut. Ne ju falenderojmë shumë që edhe këtë mëngjes na dhat zë edhe një informacion sakt për të qenë më të qartë edhe më të qetë. Që ishte shumë i nevojshëm. Faleminderit shumë. Ditë të mbarë dhe të qetë. Edhe ju punë të mbarë. Faleminderit shumë miq, shkëputemi tani, kthehemi pas pak. Rikthehemi në program 8:41 minuta shënon ora sakt në këtë të premte. Kemi qenë në lidhje që mëngjes herët me kabinetin qeveritar aty ku kryeministri i vendit Edi Rama ka mbledhur qeverinë në këtë mbledhje të jashtëzakonshme që bie dita e tretë rresht që ndodh kjo për të bërë një bilans të situatës aktuale ku janë vendosur është vendosur theksi tek disa çështje, një prej cilave ishte edhe vendosja në perimetrin e rrezikshmërisë dhe gjendjes së jashtëzakonshme të qytetit të Laçit edhe fshatrave përreth, sikurse është bërë edhe një bilans mbi gjitha i fondeve edhe donacioneve të mbledhura nga GoFundMe, duke i vënë theksin që kanë për të dhuruar kontributin e tyre gjithë ata që janë jashtë Shqipërisë tek portali i Albania i qeverisë, mes të tjerash. Dhe një paketë speciale që pritet të dalë deri nesër për gjitha familjet që kanë humbur të afërmit e tyre dhe familjet që kanë patur edhe viktima. Ndërkohë që ne do të shkojmë në një tjetër lidhje direkte me gazetaren dhe kolegen ton nga Wake Up Edlira Sulejmani, e cila na pret në një lagje të Tiranës ku ka duket një rrezikshmëri tjetër të konfirmuar tashmë dhe Edlira është gati për të na komunikuar pikërisht nga Lagja Alidemi, po është konkretisht rruga Idris Dollaku, aty ku ndodhet Edlira. Na trego Edlira. Por, fatkeqësisht, ashtu siç e thatë ju, ky është një nga shiritët që është vendosur nga Bashkia e Tiranës dhe ky është një pallat 5 katësh, siç mund ta shikoni, i cili tani është konsideruar i rrezikshëm dhe të gjithë banorët, rreth 60 familje që ishin të akomoduara këtu, tashmë nuk janë. Në fakt, në këto orë të para të mëngjesit, unë pata mundësinë që të flisja me disa prej tyre, dhe ajo që më bëri përshtypje ishte që pavarësisht se është vendosur ky shirit, banorët vazhdojnë të futen për të marrë sendet e tyre personale, jastëk, çarçaf, batanie, pasi gjatë gjithë mbrëmjes, që prej datës 26 nëntor, ata e kanë kaluar natën në makina, siç më thanë, madje operatori mund ta fokusoj. Këto janë makinat ku banorët janë strehuar gjatë gjithë këtyre ditëve. Pra janë makinat të vendosura tek le themi sheshi përballë pallatit që thotë janë goxha afër aty. Po. Në fakt me një vëzhgim me sy të lirë, vura re që muret këtu janë plasaritur totalisht dhe ndërkohë edhe në pjesën e brendshme, ndërkohë që nuk lejohet, por ashtu siç e thash, ishin të shumë banorët që vinin, hynin, dilnin, merrnin plaçkat dhe largoheshin. I pyeta se ku do të shkonin dhe më thanë që një pjesë e mirë e tyre janë strehuar tek familjarët në shtëpi private, pasi mendojnë që shtëpit private janë më të sigurta, sepse janë në katet e para dhe kanë mundësi që të dalin më lehtë. Ndërkohë, më thanë që është edhe një shesh në afërsi të zonës Alidemit, ku është strehuar një pjesë e madhe e fëmijëve dhe familjarëve, por do të kemi mundësi që ndoshta të lëviz më vonë për t'u sjellë edhe në transmetim direkt zërin e tyre. Ndërkohë kam një banor. Po. Zotri, përshëndetje. Po, përshëndetje ju. Ju jeni banor i kësaj zone? Po, kësaj zone jemi ne. Më tregoni pak. Indis Dollaku. Edhe në zonën që jam unë, mbrapa xhamis, nuk ka asnjë problem. Okej, fatmirësisht. Në të lagje që jam unë. Ku e keni fatmirësisht? Ne gjumin e kemi kaluar në shtëpi. Në shtëpi. S'kem patur asnjë problem deri tani. Ndërkohë banoni në shtëpi private apo nuk? Jo, shtëpi private. Shtëpia juaj nuk ka pësuar asnjë? Jo, s'ka pësuar asnjë. Ndërkohë nga ana e bashkisë kanë ardhur për të parë ndoshta edhe shtëpi që janë. Në anën e bashkisë nuk ka ardhur njëri. Këtu do të shtoj, do të falenderoj qeverinë
e do të shpreh ngushëllime gjithë familjeve që ndodhin kjo fatkeqësi. Ndërkohë komshin tuaj, të cilët mund të kenë pësuar dëmtime, ku e kanë kaluar natën? Natën në atë lagje që jam. Këto net më saktë. Po, këto 3 net e kanë kaluar në shtëpi. Në shtëpi. Në shtëpi. Shtëpinë e kemi mbrapa xhamis. Okej. Rregull? Okej. Po ju zotri. Faleminderit ju. Banori kësaj zone? Po pak më lart këto kam shtëpi. Shtëpia juaj ka pësuar dëmtime? Po, ka pësuar dëmtime. Kam shkuar te njësia bashkiake numër 2. Kanë ardhur ato, e kanë po. Kam shkuar edhe unë vet, i kam marrë ato kërkesat. E më tepër para 2-3 muaj kur atë tërmeti i parë. E më tepër nuk kanë ardhur më, asnjë s'kanë ardhur më atë. Gjatë tërmetit të parë shtëpia pësoi dëmtime? Po, për tërmetin e parë ka pësuar dëmtime. Ku kanë fjetur e lira pyet e pak? Ju e kishit të pabanueshme? U kam banuar që 27 vjet nda. 26 i bie. Ku keni fjetur gjatë këtyre ditëve? Aty mrena. Në shtëpi. Unë jam i vetëm. E kam marrë edhe vajzën në shtëpi, se shoqja që është 2 nuk jeton. E kam marrë edhe vajzën në shtëpi. Ajo ka 2 kalamaj. Okej. Ku të shkoje. Për fat gjithsesi edhe ka një lloj qetësie mbi gjitha tek zonat përreth, po nëse na ndihmon edhe operatori për të kuptuar se ai pallati, po, e përfundoj me zotrin. Banori kësaj zone? Po jam lart. Në çfarë kati jetoni apo shtëpi private? Në shtëpi në një vilë 3-4. Banesa juaj ka pësuar dëmtime? Jo, nuk ka pësuar deri tani. Okej. Ndërkohë, siç mund ta shikoni Isli, ja ku jemi dhe në pamje të drejtë për drejta, pavarësisht se po, në fakt zonja nuk do që të filmohet dhe duhet ta kuptojmë edhe traumën që kanë pësuar të gjithë qytetarët. Pas gjithë asaj situate, por siç mund ta shikoni, pavarësisht të shiritit. Okej, sqaroj zonjën që jemi duke transmetuar. Unë të kuptoj. Më kuptove. Jo, zonjë. Natën sisha këtu fare unë. Po ku e kaluat natën? Kë natën te afërmit. Ndërkohë morët sendet tuaja vetjake për të ikur. Ku do shkoni? Do shkojmë në Hend. Okej. Ja një zonjë siç e është situatë e rëndë. Patjetër. Është situatë e rëndë dhe nuk mund t'i ngacmojmë edhe më tepër banorët. Edhe ne nuk kemi për të gjykuar këtu. Ai që është më rëndësi, më falni nëse ndërpres, për të kuptuar pallati në rrugën Idris Dullaku, çfarë ka përreth? Ka vetëm shtëpi private për të kuptuar që ky pallat të cilit i është vënë shiriti është i vetmi në llojin e tij? Ky është një pallat më vete, por ndërkohë është edhe një pallat tjetër në mund të quaj ose është shtëpi private, disa kaçe. Biles një nga banorët aty po më thoshte që policia janë kaq ngjitur me njëri tjetrin sa rrezikojnë apo jo? Po, janë të ngjitur, por tek banesat tona nuk erdhën. Do me thënë ata ishin të shqetësuar përse nuk kanë ardhur edhe tek banesat përreth. Që të keni një spektim të qartë. Ka parë edhe dëmtime të tjera, po. E qartë. Okej, ndoshta do të lidhemi edhe për gjatë minutave vijim. Të falenderojmë për raportimin këtë mëngjes. Edhe ishim tek lagja Alidemi me kolegen Edlira Sulejmani, një prej pallateve në kryeqytet, të cilit i është vendosur shiriti dhe është shpallur nga specialistët si i pabanueshëm, edhe këtë e kuptuam duke parë qartë që pallati është i braktisur, edhe pse hasëm, sikurse edhe kolega jon raportoi që për gjatë gjithë këtyre orëve ka patur hyrje në brendësi të pallatit nga ish-banorët, nëse mund t'i quajmë tashmë kështu, për të marrë sendet e fundit që mund të duhen për të kaluar natën tek të afërmit familjarët apo edhe tek makinat që janë vendosura në parkim. Dhe me të drejtë të Zotit nuk është kollaj të braktisësh investimin e një jete, të braktisësh shtëpinë tënde me gjithçka që aty brenda për çfarë ke punuar në një jetë të tërë edhe thjesht ta braktisësh dhe ta lësh, sado që jeta mund të jetë në rrezik, sado që shiriti mund vendoset për të qenë më të sigurt për shkaqet teknike apo për ato se çfarë pas goditjes mund ta kthejnë një vend banimi në të pabanueshëm dhe në rrezik për jetën. Qytetarët janë krejtësisht mirë kuptuar në këtë pjesë dhe është e qartë edhe i gjithë stresi që ata po përjetojnë me të drejtë, edhe pse ashtu siç ne edhe sqaruam me zotin Lambro Duni, lëkundjet janë normale deri diku edhe pretendojnë si një proces natyror normal në vijim,
të goditjes kryesore, mund të zgjasin gjatë, edhe goditjet në fakt të mbrëmjes djeshme gjatë orës 12 të natës kam patur 2 goditje që ishin të forta dhe shtuan pak panikun të qytetarët, por nuk është më rasti për panik, të paktën kështu shprehen edhe sismologët. Gjithsesi, ne shkëputemi shumë pak, ju e dini, edhe rikthehemi në program. Qëndroni me ne. Rikthehemi ora 8:53, edhe në këtë mëngjes përveç lidhjeve me Durrësin edhe përveç lidhjes që sapo kishim me lagjen Alidemi, konkretisht me rrugën Idriz Dollaku, me pallatin i cili është totalisht i pabanueshëm, i vendosur edhe me shirit nga bashkia, aty ku nuk lejohet më të kalohet për asnjë minutë më tej. Për këtë arsye edhe banorët janë shkëputur, sikurse kolegja jone Edlira raportoi. Do të shkojmë tani në ambientet ku në fakt janë strehuar dhe akomoduar një pjesë e mirë e banorëve të cilët kanë mbetur pa shtëpi, edhe për të kuptuar si është gjendja aty në këto momente që flasim. Kemi gazetaren e Top Channel Jetona Koçibelli. Mirëmëngjes Jetona. Mirëmëngjes Sisli, mirëmëngjes nga Fafa Resort, një ndër hotelet e Durrësit që ka akomoduar pra familje të cilat kanë ngelur pa shtëpitë e tyre apo që i kanë shtëpitë të pabanueshme, por jo vetëm, ka dhe nga ata të cilët sigurisht janë zhvendosur për çështje sigurie, sepse situata siç dihet ka pasuar me pas lëkundje të cilat kanë qenë edhe të një shkallët konsiderueshme mbi 4 apo 5 të shkallës Richter, kështu që ne erdhëm që herët në fakt këtu që pak para orës 7 mëngjesit dhe gjetëm një pjesë të mirë të këtyre banorëve të strehuar këtu, të cilët kishin vendosur të flinin në hol me një batanie, siç duket për shkak të frikës, megjithëse janë zhvendosur për çështje sigurie këtu, ata ende nuk e eliminojnë faktin që janë sërish në breg të detit edhe rreziku është po ashtu prezent. Jetona sa familje janë përafërsisht aty përpara se të shkosh tek banorët për t'i pyetur ata patjetër, përafërsisht sa familje janë, sa banor janë dhe sa mund strehohen atë resort? Le të themi janë 300 banor, unë pyeta, ishte para pyetje që bëra kur erdha këtu, dhe në rast se rumbullakosim një shifër, janë 300 banor të cilët janë strehuar dhe në djenin time tashmë nuk ka më vend këtu. Pra të gjitha dhomat janë të zëna dhe le të themi ky është një nga resortet që është i mbushur, është plot, ndërkohë që duhet kujtoj që ka edhe shumë vende të tjera në Durrës, të cilat e ofrojnë, pra kanë hapur dyert e tyre për banorët. Le të shkojmë tek një grup banorësh. Mirëmëngjes, zotëri, ju kërkojmë djes, kur erdhët këtu dje? Ja, kam... Natë e parë fare e kemi ardhur. Si e përjetuat? Ma keq më nuk ka si të boj zoti. Gjarë zakonisht keq e kene përjetuar. Po, zoti shalë do boj mrekulli, do të përshoj i shala. A ndihen të sigurt aty Jetona, edhe pse po qëndrojnë në hotel? Ndiheni të sigurt këtu? Shumë. Jeni të sigurt? Po. Se një pjesë e mirë banorëve kanë lënë Durrësin fare, kanë ikur duke thënë që nuk është, e kanë frikë të jetojnë të paktën këto kohë. Zotin dorë në ku jetoni ju të rritë, ne jene zero kështu juve. Çfarë i kanë thënë, sa do të qëndrojnë aty? Është një lloj për gjithë. Jetona, sa do të qëndrojnë aty? Çfarë komunikimi i kanë? Ku do të qëndroni këtu? Ne s'kemi shtëpi, ne jemi jashtë. Shtëpia juaj është dëmtuar tërësisht? Është pa banueshme. Të gjithë pallati që jemi neve. Çfarë zone ishit ju? Lagje 17. Atëherë Isli, më duhet të them që edhe për sa i përket pyetjes tënde unë u interesova dhe përgjigjja që mora këtu në hotel ishte fakti që këta banor do të qëndrojnë këtu derisa shteti të gjejë një tjetër zgjidhje alternative për ta. Por kujtojmë po ashtu që një pjesë e mirë e tyre janë me shtëpi të pabanueshme ose të dëmtuara rënd. Pak më tej, në rast se mundet kamera të më shoqëroj, ndodhen edhe ambientet e tjera të hotelit në të cilët banorët po konsumojnë mëngjesin e tyre, duket
për fat të mirë duket se ka pak qetësi, të paktën në këto orë të para të mëngjesit, nuk e dim se si do të vijoj situata, shpresojmë që nuk do të kemi më lëkundje. Jetona, edhe nëse do të ketë lëkundje, si me logu sqaroj që s'duhet ketë në fakt panik pasi e konsiderojnë si një proces nevojshëm për të qetësuar e gjithë situata me lëvizjet e tokës, por më thuaj nëse ke mundur të saktësosh si informacion, a janë të gjithë nga Durrësi banorët që ndodhen aty? Po, janë nga Durrësi. Këtu pranë kam një nën me 2 binjak. I pas me jetë. Kur erdhët? Para 3 ditëve. Si e përjetuat? Jo, mirë, me frikë. Sa do qëndroni këtu? Se di sa e kanë bërë këto, se di as vetë vetëm erdha këtu. Dijeni më e sigurt? Me e sigurt, është. Me njerëz shumë mirë. Me qenë se keni dhe fëmijë. Kam 3. Mirë, i paçi me jetë, me qetësi. Pra, si që mund të ashinte janë të grup moshave të ndryshme që nga foshnje, fëmijë tepër të vegjël e deri tek më të moshuarit. Jetona për të kuptuar më shumë edhe personat që janë me fëmijë të vegjël, si ja kanë dalë për nevojat që është e kuptueshme që janë më të shtuara se mos kur ke dhe je duke kujtosur për fëmijë të vegjël, sikurse është edhe pjesa me ata që janë më të moshuar apo edhe në rastin e zotrisë që intervistuan pak më parë, persona me probleme shëndetësore, për të kuptuar më shumë situatën përveç strehimit. Po, më duhet të them që për personat të cilat kanë probleme shëndetësore ishte një dhomë e veçantë e dedikuar për mjekun, pra të gjithë personat të cilët do të kenë nevojë për konsult, do të shkojnë tek dhoma e mjekut dhe njëkohësisht do të marrin edhe ilaçet të cilat i kanë pra kronike, ilaçet e tyre të vazhdueshme për shkak të smundjeve në mënyrë falas. Të paktën këtë gjë ne e pam këtu, tek hoteli. Kemi një zotëri këtu pranë, përshëndetje, juve kur keni ardhur këtu zotëri? Ne kemi ardhur kena 2 ditë. 2 ditë. Ndjeni më të sigurt? Po, dhe këtu pallata është me kemë frikesh, po, se është një kat i lartë, nuk është një... Juve këtu në çfarë kati jeni vendosur? Në kat 3. Shtëpia juaj si... Shtëpia jonë është... Shemë komplet, ajo lagjes 6 që i ka ngellit vdekur njerëzit poshtë. Keni parë vdekjen me sy? Edhe jemi hedhur na kanë marrë me shkallë nga taraca. Kishin mbetur brenda domethënë. Janë nxjerrë nga forcat e shpëtimit. Shkaku është në fakt për mendimin tim, nuk e mos e kam dhe gabim. Këto janë të ndërhyrje që bëhen lokale poshtë pallatave. Pra janë ato që dëmtojnë cilësinë e godinave. Sa veta ishin në familje tona, sa veta kanë qenë të bllokuar që janë nxjerrë më pas? Kanë gjithë pjesën poshtme, kanë qenë familje, i kanë qitur dhe i morën gjithë, i bën me 2 anë, i bën lokale. Një pyetje na vjen nga studio, sa vetë ishit në familje? Unë nuk i kishim fëmijët aty atë natë për fat, po ishim unë me gruan vetëm. Me bashkëshorten, është bashkëshortja juaj? Po. Edhe Masi thash oran me një shkallë, ju kanë nxjerrë forcat e shpëtimit? Jo, e ka ardhur një privat me telefon, me kështu, ka ardhur në ora 4 e qerek, 4 mbaroi ajo me fjalë. Edhe me njëherë se gjithë po qajnë, po portisin, dikush ngilte, ishte ekstrem fare mo, dhe du t'i ruam pastaj që morëm me telefon gjithë një privat, edhe vjen ai privati ndani mund shkret. Nga taraca, poshtë. Sa banor mund të kishe aty brenda pallati? Aty janë 15 hyrje. 15 hyrje. Sa viktima u regjistruan? Aty ka janë 3 që hynë brenda në rënoja. Në rënojat, poshtë. Do më thënë, ka hyrë në tokë. 2 kate hyrë në tokë. Edhe kështu që. A u dëmtuan jetona nga kjo ngjarje vetë zotria me zonjën, bashkëshorten e tij dhe a kanë patur mundësinë që të marrin asistencë për gjithçka ka qenë nevojshme në vijim? Cilat kanë qenë nevojat? Asistencë mjekësore keni marrë këtu apo nuk keni patur nevojë? Po kështu vim në çan. Kështu ka marrë për po sa me zemër jam dhe me kështu ka marrë një kokë kështu po. Çfarë të bëj jam kështu
Spontane nuk është që i kam Jetona cili është mirakulli i madh për të kuptuar perceptimin. Cili është mirakulli i madh i gjithë atyre strehuarve aty. Edhe njerëz lutem. Cili është mirakulli i madh në këto kushte ku situata nuk është zgjidhur ende, cili është mirakull. Po, edhe një pyetje tjetër na vjen nga studio, cili është shqetësimi më i madh në këtë situatë? Shqetësimi unë ne jemi të vdekur me këtë që rrojmë. Jo, mos e thoni këtë. Juve jeni shëndoshë mirë dhe dash Zotit jeni kështu. Po pse Zotrim, jeni mirë, mos të paktën mbijetuar. E keqja ka kaluar, e keqja më e madhe ka kaluar. Atë hall që kemi ne, unë s'di ku ta fut kokën, s'di ku t'jetoj, s'di ku të rrej. Ajo kështë di ku e ben shteti shpinë. Ose të me shteti që unë diku tjetër, unë vend tjetër shkoj. Unë me shberë si me qena ajo është vend e ty. Dhe më thënë, ku do rveta, ku do mbyte më këtë mosh. Rrezika i mund bëhet për individu. Gjëra do bëhen mirë, gjëra do bëhen mirë, me pak durim. Kur bëhen mirë ato, unë kam ikur atje të varrin, i përjetshëm. Dhe më thënë, shpresa ime ka vdekur. Ma merë mendë. Më vjen shumë keq. Unë ju uroj gjithë të mirat, uroj ta kaloni shumë shpejt këtë situatë dhe të qetësoheni. Ju uroj me zemër të qetësoheni, zotri. Faleminderit. Faleminderit. Jetona ndërkohë e ndjek ju një lëkundje që sapo ra, të paktën kështu ndje në studio. Isha në interviste sipër, me thënë të drejtën nuk e kam djerë, për të qenë e sinqert. Mbase po shoh që njerëzit po lëvizin, siç duket kanë djerë në një lëkundje. Ose ka qenë epiqendra larg vendodhjes ku unë jam. Si vion dita Jetona për të kuptuar si vion dita e personave që janë aty. Ne kemi kapur në momentet e mëngjesit, një pjesë e mirë siç ti the, janë duke qëndruar në hol, një pjesë kanë kaluar natën tek holli i hotelit për të kuptuar që edhe frika sigurisht nuk ka ikur edhe qëndron ende aty. Si vion një ditë normale, pra shkos ata kanë 2-3 ditë që qëndrojnë aty. Po vazhdon, le të themi, me bisedat ndërmjet njëri tjetrit, me shqetësime të cilat ata shpërndajnë, le të themi me ato vakte të cilat mundohen t'i konsumojnë. Ja kemi pranë një person tjetër, si jeni, juve si e përjetuat që kur jeni zhvendosur këtu? Tu ratë, qëtësi. Edhe ranë dy e tërmetit, gjuan po... Edhe si ndjet? Jo, su rukun të fare, shumë pak. Po, më duhet të them dhe këtë informacion isliori që këtu nuk janë djerë shumë tërmetet. Për fat mirë, sepse biseduam në mëngjes me disa persona dhe na thanë që këtu lëkundja ka qenë shumë e lehtë për 2 tërmetet të cilat kanë ndodhur mbrëmjen e vonë të djeshme. Për fat mirë. Ka qenë stabile, ka qenë e mbajtur, e mbledhur. Po, dhe janë më të qetë për këtë arsye. Si kaloni ditën këtu? Ditën shumë mirë, vim këtu, marrë mëngjes, dalim në një xhiro, në bregu detit. Edhe në dhomë, bëmë qikë mua bet me ndonjë shok. E qartë. Sa të bërë? Do me thënë një rutinë, përpiqen që të riktehen një rutinë ditore, këtu kemi prapë një familje. Edhe mbyllim me ta Jetona. Mirëmëngjes herë, unë jam viktime e tërmetit, sepse kam marrë të bashkë me maman edhe me gruan. Neve përjetuam orët e tmerrit, flas përpara se të vinim te kjo godinë ose ndërtesim, ta shpjegoj më herë. Falenderoj Zotin në parë që na dha jetën e gjatë, sepse jetë gjatë nuk bëhet të shkurtër dhe jetë shkurtër nuk bëhet të gjatë, thotë një fjalë urdh. Dhe mi pritja që tërkoj stafi këtij hoteli, do të thënë ishte shumë e ngrohtë, shumë e mirë, edhe ushqimi shumë i mirë, plus edhe ndihma mjekësore sa nga munguar gjithë kohës. Edhe stafi përpiqet me ato mundësitë e veta na mbajnë në karrec. Jetona do na duhet të shkëputemi. Faleminderit për gjithë atmosferën që solle nga resorti ku janë strehuar rreth 300 persona, janë shumë familje që janë strehuar aty prej goditjes së madhe të tërmetit të mëngjesit të smartës, ndoshta do të lidhemi sërish Jetona ditë mbar pune.
Ishim në lidhje direkte nga qyteti i Durrësit, edhe sikurse e pam në fakt nderuar dëgjues dhe shikues, situata aty është, le të themi, mbi gjitha sipas moshës e ndar ndonjëherë edhe me thik. Patëm mundësi të bisedonim me disa zotrinj të cilët për fat keq janë edhe me mjekim, edhe një pjesë e mirë prej tyre vuajnë edhe nga zemra, kështu që rrjedhimisht i përjetojnë edhe më keq, teksa kuptuam dhe ishte me interes për të kuptuar tani çfarë perceptimi kanë ata mbi situatën, edhe duket se realisht nuk është fort e mirë duke kuptuar edhe gjithë situatën që ata kanë kaluar, edhe tmerrin që kanë parë me sy, teksa po na tregonin edhe disa prej momenteve si i gjeti tërmeti kur ra mëngjesin e të martës, edhe si ishte edhe procesi i shpëtimit të tyre, sikurse na rrëfyen në mikrofonin e jetonës. Dhe është e pamundur që ne të jemi në transmetim live dhe mos të ketë live një tjetër lëkundje tërmeti, ashtu siç ndodhi dhe para 4 minutash pothuajse, ku u ndje të paktën në studion ton një lëkundje e fortë, në fakt duhet thënë që u ndje qartazi si lëkundje tërmeti, edhe pse jetona na tregoi se në fakt atje pranë kompleksit ku ata ndodheshin lidhjen e drejt për drejt nuk u perceptua qartazi dhe nuk pati panik të madh, edhe pse qytetarët në fakt nisën disa prej tyre edhe të dilin për jashtë godinës, ndërkohë që presin të procesohen të dhënat e sakta që të kuptojmë se sa është regjistruar pikërisht lëkundja e fundit e ndodhur, që sapo u ndje ka rreth 6 minuta që nga ky moment që ne po flasim, që u ndje dhe një tjetër lëkundje në me sa duket epiqendra ka qenë disi më afër kryeqytetit krahasimisht me Durrësin, dhe kjo është një ndër arsyet pse ndoshta në resortin ku janë pozicionuar dhe akomoduar rreth 300 banor të qytetit të Durrësit nuk është ndier shumë. Megjithatë, teksa dhënat vinë edhe për të kuptuar se sa i fortë sa mund të ketë qenë magnituda e tërmetit që e përjetuam edhe ne në piramidë, duke konsideruar që piramida është një prej vendeve, le të themi, më të sigurta, e thënë kjo jo nga një ekspert, por duke ditur konstruksionin edhe ndërtimin, nuk kemi ekspert, ama kaq gjë mund të kemi komunikuar dhe mund të të thënë. Dhe në fakt nuk ka qetësi, lëkundjet janë dëgjuar edhe gjatë mbrëmjes së sotme, gjatë mbrëmjes së djeshme, ku në më i fortë ishte ai orës 12:20, ku sipas i gjeo magnituda ishte 4.8 i shkallës Richter. Janë këto lëkundje që shkaktuan përsëri panik tek qytetarët dhe epiqendra ishte 4 kilometra larg nga Shijaku. Lëkundjet e tërmetit kanë vjuar edhe gjatë ditës së djeshme, ashtu siç edhe u ndjen dhe i kemi diskutuar edhe deri në këto momente, ashtu siç bëm edhe me sismologun që ishte i pranishëm në studion e Wake Up këtë mëngjes. Një goditje prej 4.9 ballësh është regjistruar në orën 11:53 të paradisës së djeshme, duke sjellë probleme edhe me disa pallate në Tiranë. Epiqendra ka qenë në detin Adriatik pranë kepit të Rodonit dhe lëkundjet u ndjen në territorin e Durrësit dhe Tiranës. Konkretisht në afërsi të pallateve Frataj, në zonën e Kasharit ka patur çarje të banesave, duke u bërë të rrezikshme në qëndrimin e tyre për banorët. Një situatë problematike është krijuar edhe në një pallat tjetër në zonën e kinostudios pranë shkollës Emin Duraku në Shkozë, pranë Thesarit, si edhe në kombinat ku banorëve ju është kërkuar të evakuohen, por jo të gjithë pranojnë që të lënë shtëpitë e tyre. Nuk është e qartë nëse ndërtesat e dëmtuara nga kjo goditje u dëmtuan pikërisht nga kjo goditje apo ishin pjesërisht të dëmtuara edhe nga tërmeti i 26 nëntorit. Edhe në zonën e Prezës, Bubqit apo të Vorës ka patur dëmtime, duke bërë që ekspertët të vendosin shiritin për të mos i lejuar qytetarët të kthehen në banesë, ashtu siç ishte vendosur shiriti edhe pranë pallatit të rrethuar në zonën e Alidemit, ku ne më parë ishim në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren ton të Wake Up, Elira Sulejmani, e cila na tregoi qartazi atë se si është situata këtë mëngjes edhe në pallatet e shpallura tashmë të pabanueshme dhe të rrezikuara në Tiranë. Në fakt një pjesë e mirë e frikës mbi gjitha me pasgoditjet që duhen thënë nuk janë ato pasgoditjet tipike që shoqërojnë një goditje të fortë si ajo e mëngjesit të smartës së 26 nëntorit, ama ka një lloj frike se një pjesë e mirë e dëmtimeve po i shtohen dhe po mbivendosen për aq kohë sa jemi e premte sot, edhe jemi duke u përballur me pasojat e tërmetit, jo vetëm të smartës, por çdo goditje që
duhet thënë frika më e madhe është se mos ndikon edhe në cilësinë apo edhe në strukturën e banesave. Sapo e përmendëm që përpos goditjes fort të smartës, një pjesë e mirë e tërmeteve me magnitudë mbi ose rreth 5 ball kanë qenë disi më afër, duke përmendur 4 kilometra larg Shijakut apo edhe më tej. Që do të thotë pasi dim dhe e kemi të qartë që shirita e vendosur edhe në pallate në kryeqytet, do të thotë që frika ndoshta nuk do të jetë gati e vështirë të hiqet edhe nga banorët e kryeqytetit, teksa në këtë të premte që ka përkuar në fakt edhe me 29 nëntorin Tiranën, mbi të gjitha e ka gjetur edhe disi më të boshatisur, një pjesë e mirë me njerëzve janë zhvendosur, po gardesi kemi marrë informacion që është plot me njerëz që kanë prenotuar dhe kanë shkuar. Ndërkohë edhe gazetarja në lidhje direkte që kemi patur edhe ditën e dieshme nga Korça, gazetarja jon atje tha që është plot me prenotime që thotë edhe mundësit për të akomoduar njerëz tjerë janë gati të pamundura për të bërë. Edhe në fakt kolega jonë Edlira e konfirmoi këtë gjë, një pjesë e mirë e banorëve, të paktën dhe ata që nuk janë larguar nga Tirana mbi të gjitha dhe ajo çfarë ne kemi parë me sy të lirë, e kanë kaluar një pjesë të mirë të natës prej disa ditësh tani e kalojnë nëpër makina aty ku mendohet që janë disi më të sigurt se sa të kalojnë natën nëpër banesat e tyre. Ishim të qartë me forcinë e lëkundjes që ndjem në studio para 10 minutash, në fakt ka rënë një tjetër tërmet i shënuar tashmë dhe të paktën kështu del në këtë informacion të parë nga faqet që masin tërmetet 3.9 ka qenë magnituda dhe ka ndodhur pranë detit Adriatik. Okej, ky është informacioni më i fundit. 9:14 minuta ora sakt, shkëputemi edhe rikthehemi në studio. Rikthehemi në program live në këtë moment, 9:20 minuta shënon ora e sakt. Edhe ditën e dieshme ju e dini në media ka qarkulluar lajmi i mirë i shpëtimit të inspektorit të tatimeve 33 vjeçarit Adriatik Bode tek hoteli Miramare në Durrës. Por në fakt duhet theksojmë se operacioni kërkim shpëtimit për të ka ndodhur pas ditën e smartës, datë 26 nëntor. Fatmirësisht duhet thënë ai gjendej në një pozicion që e lejoi të mbijetonte për disa orë poshtë rënojave edhe u gjet i gjallë edhe u shpëtua fal Zotit. Operacioni kërkim shpëtimit u krye në drejtimin e komandantit të stacionit zjarfikësve të Mallakastrës, Jonus Murataj dhe efektivëve Yslanda Liaj, Ardit Sulaj, Sokol Kodhelit dhe Zamir Hoxhës. Top Channel në fakt e ka publikuar dje lajmin dhe ka shpjeguar që 33 vjeçari Adriatik Bode është shpëtuar 2 ditë më parë dhe jo dje. Në gjithë këtë tragjedi edhe teksa për fat keq gdhihemi sidomos këto ditët e fundit duke shpresuar që numri i viktimave të mos jetë rritur shumë, ama kemi arritur në 48 dhe lajme të tilla duket sikur janë një fije shprese edhe na ngrojnë disi zemrën në këto momente që po përjetojnë jo vetëm të prekurit, por të gjithë ne që jemi dëshmitar të gjithë kësaj situate. Kështu që në këto kushte do donim shumë të njihnim më nga afër edhe i than po ftesës edhe komunikimit me Wake Up për të ardhur në studio komandanti i stacionit zjarfikësve Mallakastër, Jonus Murataj dhe njëri prej efektive polisi zjarfikës Yslanda Liaj. Mirëmëngjes, faleminderit që jeni këtë mëngjes me ne. Mirë se na erdhe dhe faleminderit që e gjetët edhe pa të arsyeshme që të pranonin ftesën tonë për të qenë në Wake Up, duke ditur shumë mirë sa vështirë është për ju në këto momente që t'jeni të pjesë e një studioje për të folur për të gjithë këtë mund të madh, këtë operacion që vijon prej 3 ditësh në kërkim shpëtim, por sa e vështirë ka qenë për ju e gjithë kjo. Ju përshëndesim radhë parë dhe ngushëllim gjithë familjarëve që ka pas viktima në këtë tragjedi që nuk ka ndodhur ndonjëherë në Shqipëri dhe për neve që tej e vështirë ardha këtu për arsye të punës. Lodhjes mbi gjitha. Ky është mirakulli më i madh në fakt se kur bëhet fjalë për të qëndruar gjatë gjithë kësaj jave. Gjithsesi ne zjarfikësja në vetvete kur thon mbrojtja nga zjarri dhe shpëtimi është gjithmonë në emergjencë. Me emergjencë. Dhe ne jemi krenar për punën që kemi bërë. Edhe ne jemi krenar për punën që ju keni bërë pa diskutim. Për shpëtimin e Adriatikut,
që teje e vështirë dhe e lodhshme. Pse ishte kaq shumë e vështirë? Sepse vetë hoteli Villa Mara kishte pësuar një dëmtim të madh. Dhe vetë soletat e kateve ishin bashkuar pothuajse. Dhe bënin pothuajse të pamundur. Ishte pamundur ndërhyrja. Ishte pamundur. Me thënë niveli vështirësisë ishte jashtëzakonisht i lartë aty, përveç se i rrezikshmërisë. Ishte i lartë. Sa kohë keni qëndruar pa ndalim, nuk janë pezulluar në asnjë moment kërkimet? Kërkimet? 8 qerek diku deri në ora 4 që bëm dalje. Dhe ne nuk e dinim që ky person ishte gjallë. Por kishit informacion që kishte një person në rrugë. Kishte informacion dhe ne që në momentin e ndërhyrjes ndërhyjm për të shpëtuar personat. Është i gjallë apo i vdekur, ne vetëm t'i shpëtojmë. Pra, t'i nxjerrim që na rënoja. Protokolli është i njëjtë, duke shpresuar që në fakt personi për cilin po kërkoni dhe po gërmoni të jetë në gjendje shëndoshë mirë. Specifikisht me rastin e Adriatikut, si rat në gjurmët e tij për tu siguruar që është Adriatiku poshtë rënojave. Nëpërmjet vllajt tia, që isha atje thosh, në radh parë ne morëm emrin Adriatik. Dhe në moment unë fola është edhe rutinë e punës. Me të thritura. Reagoj, pati reagim, dëgjuat dhe unë bashkë me Slani dhe me shokët e tjerë sikur dëgjuam diçka, po nuk e besuam. Që mund të ishte një zë që vinte nga personi. Megjithatë nuk e bëm. Tashur vazhduam gërmimet. Por morët pak shpresë, morët pak fuqi. Shpresë, po pa thënë dhe i thash të vllajt që Adriatik e quajnë, po, duke folur Adriatik, atëherë mu përgjigj. Një zë i thellë, një zë dhe një goditje lehtë nga poshtë. Një goditje lehtë nga poshtë, që do thotë me çfarë pati mundësi të. Nuk mbas si doli në fund nuk e di se si ka bërë goditje. Sepse ka qenë i zën keq apo jo? Si ka mundur të lëviz gjymtyrët? Villa Mara ishte me një konstruksion komplet me, i themne, me bloqe betoni. Edhe lart taraca. Dhe nga rënia që ishin bërë, ai ndodhesh i shtrirë në krevat. Kurse mua më thosh që jam në këmbë. Do të thënë gjatë kohës që ti komunikoje të thoshte jam në këmbë. I thosha ku jem se kisha edhe gërmimeve. Se si do funksiononi gërmimet. Çfarë i thoni gjatë atij? Si është komunikimi në ato momente kaq të tmerrshme në fakt për ta mbajtur dhe atë në shpresë? Preje, prekse që mua më preku dhe duhet ta nxirja me çdo kush të gjallë më tha. Merrni një skrep sepse ai nuk po e dëgjonte. Merrni një skrep se do ta paguaj unë sa të bëj. Dhe mua atje më rrëngjeti me thënë. Jemi vetë familjar, vetë prind, jemi njerëz me gjitha dhe jemi shqiptar. Pikërisht këtu qëndrojmë pak Island, ndoshta për shkak edhe djalë i ri dhe je përballë kësaj situate, ndonjëherë është e pamundur ta veçosh veten se teksa je duke bërë një punë kaq delikate, kaq të rëndësishme, me kaq shumë përgjegjësi dhe me trysni, mendon që mund të ishim dhe ne aty. Po, atëherë ndjesia jonë është tepër prekse, po në të njëjtën anë dojmë ta inkurajonim personin që të ndihesh pak më mirë. Çfarë i thonë? Mbajmë tërkohën me kurajo, po vim, ne s'po vonohemi, po vazhdojmë 3 minuta me mbajmë tërkohën me kurajo. Sa zgjati që nga momenti që ju dëgjuat që kishte një person që mund të ishte ende ngjallë, ai foli. Deri në orën 4 që bën dalë. Zgjati goxha shumë, sepse kishte ndërhyrja prapa. Ishëm pothuajse 4 soleta bashkë dhe na bëjnë shumë të vështirë gërmimin. I premtonit që do e nxirrni gjallë, domethënë atëherë në moment që ky më thot për atë, se është përgjegjësi e madhe, përgjegjësi e jashtëzakonshme. Dhe unë i them, për sa më nxjerr më thot. I thash unë, jo më larg nga 3 minuta. Isha i detyruar ta përdorja këtë frazë, sepse duhet i jepja kurajo. Sepse njerëzit në këto momente të vështira, jo se ka ndodhur tërmet herë tjetër në Shqipëri dhe unë kam prej 25 vjetës në këtë punë zjarr fiks dhe nuk na ka ndodhur, me thënë drejt. Zjarre kemi pas aksidente, shumë fatkeqësi natyrore, të tjera përmbytje. Po kjo jo. Çfarë do ndodhte nëse përpos premtimit që shumë rëndësishëm edhe ana morale që ndonjëherë bën mrekullira. Kjo them që qëndrimi, po çfarë do ndodhte nëse do të jepë premtime ashtu sikurse edhe përpjekjet u bën, edhe nuk do të shkonte kaq mirë se shkoi, sidomos në rastin e Adriatikut. Çdo ishte atë kot. Ne shpresuam për më të mirën.
tjetër gjë çfarë mendojmë ne kemi besim në vetvete për çdo rast, atëherë mund të japim shpresë. Detyra jonë është që çdo person të dalë i gjallë. Nuk mendojmë fare që të ketë persona të vdekur ose thjesht mendojmë që ai nuk e mendojmë të vdekur, nuk e mendoni më të keqen. Ne jemi vetëm për persona të gjallë. Këto janë pamjet që ju keni sjell Yunus Jusland ekskluzivisht për wake upin, për të kuptuar edhe në këtë formë çfarë do të thotë ti je mbi rënoja për duke kërkuar nën rënoja. Vështirësi e madhe. Edhe ndoshta janë pamje që ne na bëjmë përshtypje nga studioja, gazetarët me të cilët ne kemi komunikim që kanë raportuar që prej të martës nga terreni tregojnë dhe perceptimin e tyre njerëzor mbi situatën përveç anës profesionale që raportojnë me një lloj ftohtësie që ndonjëherë është e vështirë ta mbash gjatë, ama si mbi gjitha këtë javë që ju nuk keni vënë gjumë në sy, si është të flesh duke të patur të fotografuar në mendje të gjithë të situatë? Është e vështirë ta thash në fillim. Kjo situatë për ne ishte tepër e lumtur për ne. Por nuk është vetëm ky moment. Atje pati dhe viktima. Për ne kishte edhe ndjesi të keqe. Nuk ishte vetëm ndjesia e mirë. Kjo ishte një mrekulli. Kjo Adriatiku doli pa prekur as diçka. Adriatiku ka dalë shumë mirë nga ky operacion. Në moment që kur u dha sinjali nëpërmjet kryetarit të bashkisë, që u mblodh shtabi i emergjencave, që u nisëm drejt Durrësit, nisemi vetëm për shpëtimin. Kjo është pika e parë e zjarfiksit. Shpëtimi radh para, shpëtimi i jetës njerëzve. Dhe ndërkohë që ju ishit duke punuar, morët konfirmimin që Adriatiku ishte i gjallë edhe duhet të punonit edhe më intensivisht për ta nxjerr atë nga rënojat. Ju thatë pak më parë që kishte dhe të vllajnë aty që ju konfirmojnë se cili ishte emri i Adriatikut. Çfarë ju thoshte ai? Sa i madh është tensioni që vjen dhe nga familjarët që presin që të keni shpresë? Sepse për familjarët është shumë e vështirë. Pa diskutim. Dhe unë e mirë kuptonja, por ai ruajti një gjaftësi si një zjarfiks i vllaj. Ishte te e vështirë. Kuptoj që kjo do t'i jepte një shans. Dhe unë e sqarova, duhet ta mbaj me të folura në këtë forum se ndryshe. Ai fliste ai apo i fliset vetëm? Jo, vetëm neve. Nuk lejohet që të ketë. Nuk e bilesu nuk linja dhe ekipin tim të komunikonim se sa larg ishim. Sepse atë mund ta ndodhte. Sa më shumë zëra aq më keq është. Është më keq. Në këto raste. Rënoj, na vjet emri rënoj. Pa diskutim. Një prej momenteve më kyçe, sidomos edhe për ne pa dashur të bëhem protagonist, sepse nuk jemi të rëndësishëm në këtë situatë, por edhe për shkak të ngarkesës që prej ditës martë, edhe teksa e merr informacionin në grumbullon edhe e shpërndan, gjë që është detyra jonë në wake up dhe jo vetëm. Por një nga momentet që nuk harrohet është edhe raportimi që është bërë për djalin që ishte emigrant anglik, kishte ardhur për të fejuar vllain, edhe u mbi jetën në atë formë, edhe me atë buzëqeshje në fytyrë për fat keq, i gjendur në rënojat e godinës në Thuman, aty ku kishte ardhur për një gëzim familjar dhe gjëja që tha kërkoi në fund sepse kuptonte që po i vinin minutat e fundit, kërkoi vetëm një cigare, ta pinte me efektivët edhe tikte kështu. Në paqe, po një leksion, pra sa mund të jetë leksion i mirë në gjithë këtë tragjedi, por në rastin e Adriatikut, cili ishte komunikimi që ai bëri me ju për të kuptuar çfarë qëndrimi kishte ai një person i tillë që ka përballë vdekjen edhe nuk është fare i sigurt nëse do të dalë gjallë nga ato rënoja? Ai po të flas për këtë moment që po shohim tani. Ai më tha më lër tha si duket e mbajti mend që me mua komunikoj më shpesh dhe më lër se do ngrihen vetë që ai entuziast dhe do të dilte në këmbë. Pavarësisht dhe unë nuk e kam ashtu derisa e kam vendosur qafore. Ku ishte i dëmtuar Adriatiku? Cilat ishin dëmtimet? Adriatiku po t'i vënë veshën dhe nga fotot, ka pas pak tek syt që kishte filluar për mungesën e oksigjenit, mendimin. Që kishte marrë pak nxirje dhe unë prandaj nuk e lëshova. Dhe në moment që vendosëm qaforen, e vendosëm në barrel me kujdes, sepse ishte e kot edhe njëherë po e ripërsëris që gjithaj aksion të përmbyllësh me një
fatalitet. Dhe kur arritet afër Adriatikut që mund tashmë ta kishit më të qartë nxjerrjen e tij, sa I vështirë ishte ky moment që mund të rrezikoj lëndime më shumë. Më kështu, ishte kështu. Adriatiku ishte I shtrirë në krevat. Po. Dhe kur komunikonte me mua thosh unë jam në kem. Po. Sepse do të thënë ai nuk ishte koshient nuk ishte fare, ai ishte I shtrirë komplet në krevat. Dhe në momentin që ne po bënim gërmimet, doli pjesa e poshtë me krevati. Dhe unë po shikoja poshtë, ai thosh jam këtu lart. E ula pak dyshekun, me dorë kështu dhe nuk e shikonja. Në moment që më tha jam këtu lart për herë të dytë, e ula dyshekun pak më shumë dhe shoh tek hunde Adriatikut ishte muri mbajtës që nuk e lejonte fare, sikur një lëvizje e vogël Adriatiku do ishte nuk do të ishte gjallë. Nuk ma nxaj goja ta them. Ishte te e vështirë. Pastaj ndërhyjm nëpërmjet çarçafit, duke ulur pjesën e poshtme, na ndihmoi edhe një polis në afiri Shkëlqim Pashaj, I zjarr fikses dhe ai, dhe bëm të mundur daljen me kujdes nëpërmjet çarçafit dhe prandaj nxorëm pjesën e kokës në fillim. Si do të ishte puna për renie apo kështu, do mendonin për më kishte lëndime më të vogla ose që nuk rrezikonin jetën. Ishin lëndime të pakta. Dhe shqyqur zotit lëndime nuk pati të tjera të paktën nga e gjithë operacioni I nxjerrjes së Adriatikut nuk e di, jam interesuar dhe më mbrapa dhe më thonë që është shumë mirë. Ja unë jam ndjer shumë krenar. Me gjithë ekipin tim jemi ndjer shumë krenar. Ku më tha që nuk ka asnjë gjë. Adriatiku. Sa shumë e ndryshoi jetën tënde I gjithë ky operacion? Jemi shumë krenar. E kam edhe me Hyslandin që është. Është ndjesia jonë në këtë punë që jemi edhe pak të rinj, kemi vullnet, punojmë, thjesht na jep më shumë kuraje të vazhdojmë me këtë punë. Ndjejmë që duam të shpëtojmë sa më shumë jetë njerëzish, sa më shumë bëjmë mirë, jo vetëm unë, po të gjithë kolegët e mi që jemi djemë të rinj, na bëm tepër krenar. Çfarë mendove kur ishte aty? Përpara se situate ku jetë njerëzish ishin në situata është dramatike. Mendoj çdo e keqe, por ne shpreson për më të mirën. Kanonte çdo gjë shumë mirë. Ishte edhe një vajzë tjetër që ishte në Rrënoja, në mos gaboj. Doli e pa jetë. Doli e para. Po një prej personave që humbi jetën sipas së tërmetit tek hoteli Miramare ku edhe po flasim për operacionin që për Adriatikun qelloi me fat edhe doli I gjallë, ndërkohë që një prej personave që ka humbur jetën sikurse edhe Ori e tha është edhe balerina e Viola Broshka. Edhe mendohet se punonte balerinë një prej lokaleve atje me tëmën të smur edhe një pjesë mirë të kohës e kalonte duke punuar për të siguruar edhe kështu jetesën e nxjerr e pajet nga rënoja te hotelit Miramare në fakt I cili u shem krejtësisht edhe rasti vetëm I suksesshëm ishte I Adriatikut që po ta mendosh ndonjëherë në nivelin njerëzor është e habitshme se si përball një situate tragjedie që duket e njëjtë për gjithë, dikush e hedh mirë edhe për fat keq dikush jo. Edhe në këto kushte çfarë ndjesie ke kur për disa buzëqesh fati në të njëjtën godinë nga njëjta ngjarje, ndërkohë për të tjerët nuk është e shkruar njësoj. Për Adriatikun më vonë ka marrë vesh dhe ai edhe vetë duhet ndihet ndryshe ma merr mendje. Pa diskutim. Na gjithë rënoj në jetë të dytë nuk e di dhe do mundojmë që ta takoj. Puna jonë në mëngjes nisi me fatkeqësinë e vajzës. Pastaj Adriatiku që do të thënë rasti I parë, trupi I parë që nxor ishte vajza, ishte Evi. Edhe ishte e pajet. A u demoralizuat në atë moment? Në moment ndjesit dihen si janë. Në moment për ne, por nuk e lëshuam vetëm. Vazhduam që të gjejmë persona të gjallë. Vazhduam. Qëllimi I personave të pajetë është t'i nxjerrësh nga rënoja të padëmtuar. Dhe prandaj ndryhim me mjete rrethanore më shumë, me dorë, me çat musim. Dhe prandaj zgjasin aq shumë operacionet dhe janë aq të vështira. Kërkim shpëtimit. Sepse ne nuk jemi të bindur në veten tonë kur rrim atje. Pavarësisht dhe lëkundjeve të herë pas hershme të tërmetit,
Po teksa kishte lëkundje të tjera. Kishte shumë dhe ne nuk e kemi lënë. Nuk e kemi lënë për asnjë moment. Pa nuk është frika për ta përkeqësuar situatën, mbi gjitha mbi rrënoja edhe nën rrënoja. Humbet frika. Me thënë drejt. Adrenalina, ti jep një adrenalinë që ti mund të vazhdosh. Ai po kërkonte ndihmë, ne tërmetin në shumë raste nuk e ndjenim, na thoshin ra tërmet. Ai po kërkonte ndihmë. Dhe në momentin e videos që mund të shikoni, janë thirrjet që bravo, bravo, bravo që doli. Është jep vetë një adrenalinë që ti mund të vazhdosh më shumë. Të kërkosh më shumë. Dhe orët e para janë që ka më shumë shpresë për të mbijetuar. Janë orët e para. Çdo minutë që kalon bëhet edhe më vështirë. Te e vështirë. Sepse ai do oksigjen. Do oksigjen. Dhe ju nuk merrni në asnjë moment dot një konfirmim edhe pse flisni apo komunikoni me atë se a merr ai oksigjen apo sa po rrezikon pikërisht nga mungesa e oksigjenit. Në momentin e parë të foljes tha nuk kam ajër. Sepse nga gërmimet dhe i vllai që i binte telefoni nuk binte. Mendoj se çaj izonimit plot ka qenë ai nuk pati val telefoni. Dhe mbasi hoqën pak ne tha i vajtë në val të telefoni, i vajtë zilja. Nuk kupton sa dramatike ka qenë. Në një errësirë të plot totale. I shtrirë në krevat dhe thosh jam kem, nuk dinte ku ish. Edhe në momentin që doli, gjëja e parë që tha ishte do të çohen vetë në këmbë. Më lini tha, ai sikur lindi për së dyti. Ishte krenar vetë. Ikën ato të zezat sikur Ne jemi mësuar zakonisht në jetën e përditshme të shohim video tilla të operacioneve të shpëtimit nga gjithë bota, edhe bigjeta më kujtua kur teksa dëgjojmë edhe audion e videos që ju keni sjellë ekskluzivisht për ne të momenteve të shpëtimit të Adriatik bodes. Jemi mësuar të shohim jashtë edhe gjithsesi na prek edhe mallëngjehemi edhe duket sikur kemi qenë aty, ama na u desh që këtë javë ta përjetonim vetë. Ju më shumë se kushdo tjetër si pjesë e operacioneve të shpëtimit atje, edhe lavdi Zotit që patëm mundësi të diskutojmë për një rast suksesshëm përpos gjithë dhimbjes që shkakton të nxjerrësh trupat pa jetë nga rrënojet e një godine, duke mos ditur nëse do të arrish të gjesh edhe një tjetër edhe ta nxjerrësh të gjallë. Kështu që ne ju falenderojmë në mënyrë të jashtëzakonshme që pranuat vinit sot, edhe pse nuk keni fjetur fare, edhe pse kanë qenë ditë të cilat unë shpresoj që të veniten për shkak të lodhjes, stresit edhe gjithë tensionit që keni akumuluar, ama mund t'ju them dhe mund t'ju përcjell një falënderim të madh për punën e bërë, edhe jeta e një personi vetëm është shumë e rëndësishme. Kështu që faleminderit që ishit këtë mëngjes me ne edhe pranuat ftesën tonë. Kënaqësi t'ju njeh. Dhe gazetarët e terrenit. Që na mbështesin neve. Ja vërtet. Dhe që shndrohen aty gjatë gjithë kohës. Edhe ne kemi qenë lidhje në çdo moment. Sidomos gazetarët e terrenit. Çuna faleminderit që bët mundur që në këtë tragjedi të madhe të kishim mundësinë edhe për të patur një lajm të mirë siç është ky shpëtimi i jetës së një djaloshi të ri. Tipike për të thënë ju lumshin duart në këtë lloj forme tani. Bravo ju qoftë. 9:41 shënon ora e saktë. Ne kishim Yunus Muratajn, që është komandanti i stacionit të zjarfikësve Mallakastër, dhe Hyslanda Liajn, që është policë zjarfikës me cilët biseduam në studio. Ka shumë pak reklama dhe rikthehemi në Wake Up. Rikthehemi në program 9:50 shënon ora e saktë në këto momente, edhe ndalemi pak tek një prej informacioneve, sikurse ne kemi pasur lidhje edhe me mbledhjen e jashtëzakonshme të qeverisë mbledhur edhe në këtë të premte, ku kryeministri i vendit Edi Rama ka ndarë detyrat një pjesë të kabinetit të ministrave, edhe është ndalur në një prej pikave të fjalimit të tij edhe tek përhapja e lajmeve që shkaktojnë panik edhe lajmeve treme, edhe mbi të gjitha për masat që duhen marrë për parandalimin edhe ndëshkimin ligjor të personave që nëpërmjet prapjes lajmeve treme nëpër rrjetet sociale me lajme destabilizuese që i ka cilësuar kryeministri i vendit, janë duke përhapur panik. Në fakt, drejtoria e antiterrorit arrestoi në flagrancë shtetasen Juliana Aliaj, 25 vjeçare,
lindur banuese në Durrës, dyshuar për kryerjen e veprës penale për hapje e informatave treme që ngjallin panik dhe gjatë monitorimit të burimeve të hapura rrjetet sociale pra nga struktura drejtorisë antiterrorit është konstatuar se shtetësia Alia i ka postuar nga profili i saj në rrjetin social shkrime për mbajtje treme jo të vërteta duke kryer kështu prapje të panikut nëpërmjet efekteve të këtyre lajmeve që siç u shpreh në fakt edhe kryeministri i vendit nuk e ndihmojnë as pak situatën aktuale në vend. Dhe teksa kujtojmë me qenë se jemi këtu edhe numrat e llogarisë vendosur nga Top Channel për të dhuruar fonde edhe për të dhuruar financa për të bërë donacione në ndihmë të personave të prekur nga tërmeti, një tjetër pikë në fakt e përmendur edhe nga kryeministri i vendit në mbledhjen e orëve të para të mëngjesit, edhe është bërë kështu edhe një bilanc i shifrave që duhet thënë në kaq pak ditë kanë qenë të kënaqshme. Megjithatë, thënë kjo, ne në program kemi të ftuar Smerald Spahin, që është një artist i njohur dhe tepër i talentuar shqiptar. Prej më shumë se 27 vjetësh e ka ndërtuar karrierën e tij jashtë vendit tonë, është koncertmaestër në orkestrën filharmonike të Palma de Mallorcës në Spanjë, janë angazhuar shumë artistë nga 17 vende ndryshme të botës, mendoni pak rëndësinë e kësaj orkestre. Edhe këto ditë Smeraldin e gjejmë në Tiranë pasi kishte parashikuar në fakt të kryente një koncert me rastin e festave të nëntorit. Mbështetur nga Albanian Excellence, është edhe drejtori artistik pikërisht i kësaj shoqate. Plani ishte, siç u tham, për të realizuar koncertin Lule Bore në 60 vjetorin e kësaj këngë të famshme që na shoqëron përgjatë gjithë këtyre viteve, por fatkeqësia e tërmetit në fakt ndryshoi të gjitha planet edhe le të themi rrjedhën e ngjarjeve. Si një artist i vërtet ai në fakt zgjodhi që ditën e djeshme të argëtoi maj sa mundej edhe në atë lloj situate të prekurit nga tërmeti në zonën e Durrësit, duke i kthyer disi me instrumentin e tij edhe buzëqeshjen mbi gjitha fëmijëve që kanë parë terror me sy edhe janë përballur me vdekjen nga gjithë kjo goditje. Ka qenë një nga momentet më prekse të gjithë kësaj situate, teksa Smeraldi interpretonte për ata persona të cilët kanë përjetuar humbje të mëdha në jetën e tyre, edhe në gjendje shoku, ndonjëherë muzika vjen në ndihmë edhe në këtë lloj forme. E kemi në studio për të folur më shumë me të dhe për të marrë përjetimin e tij, duke qenë se ka qenë afër këtyre. Smerald, faleminderit që je këtë mëngjes me ne. Mirë se erdhe. Faleminderit edhe ju për kënaqësi të kemi. Faleminderit edhe na thuaj si ishte e gjithë dita e djeshme për ty, interpretimi edhe kontakti që pate me banorët edhe fëmijët kryesisht. Po siç e tha edhe Isli, faleminderit. Ne kishim marrë për tjetër gjë, domethënë gjithë populli ishte përgatitur me hamendje për të kishte organizuar festat në formë tjetër dhe kjo ishte një surprizë e tmerrshme, domethënë për gjithë njerëzit banesë që banojnë në gjithë territorin shqiptar. Ideja ishte nga që u ngarku shumë, domethënë situacioni, ideja ishte që pjesa më e ndjeshme e shoqërisë janë fëmijët, të kishin një moment të normal, të një dite normale, që mos të largoheshin për disa çaste nga gjithaj përjetim, nga trembja, nga frika, nga paniku, dhe të shifshin që dita vazhdon, ka dhe momente të bukura, ka dhe momente më të vështira, por që të kthejë një lloj, që ata të ndjenin një lloj dashurie nga neve dhe ta kalonin ditën për të prekur njerëzoren e gjithë kësaj situate. Çfarë të bëri më shumë përshtypje? Edhe teksa bëhet pyetja për një artist, edhe dihet që perceptimi, botkuptimi edhe ajo çfarë një artist percepton nga gjithë situata është paksa më ndryshe, teksa ne në këtë studio edhe nëpërmjet lidhjeve kemi folur edhe me specialistë fushës. Ama me një artist çfarë ndodh kur është përballë kësaj situate? Shiko, ne e filluam ditën, morëm makinën bashkë me Flora Nikollën, që është presidenti e profesorit e Albanian Excellence, dhe dolëm në Durrës, në zonën e plazhit. Vërtet ishte një panoramë shumë tragjike, se domethënë ti e shikoje dhe nuk kishe kujtësi se syt që shifte diçka që thuheshe është si me pa një film, do të thotë është vërtet apo s'është vërtet, kupton, është një. Dhe pastaj kërkuam, domethënë, ku ishte kampi i fëmijëve, i çadreve të njerëzve që ishin të grumbulluar në të strehuar aty.
dhe folëm me një administratorë të bashkisë që kishim këtë ide për ta bërë pak me fëmijët për t'i larguar nga një moment për t'jetuar disa momente të mira ose të agradable që të largoheshin pak përgjithshme, që të largoheshin pak nga efekti i vazhdueshëm i kësaj psikoze të fatkeqësisë, kupton? Si reaguan ata tek sa ti? Jo, fëmijët janë shumë thjesht dhe shumë të sensibël, domethënë ashtu siç e marrin frikën dhe trembin, ashtu marrin dhe dashurinë e reagojnë me njëherë, kupton? Ata u mblodhen me një kënaqësi të jashtëzakonshme dhe unë i rash disa gjëra të vogla. Çfarë interpretove? Sa e vështirë ishte në mendjen tënde të mendoje çfarë do të luaje pranë tyre në atë situatë, duke menduar skenat në të cilat vendoset repertorin në cilën jeni mësuar të luani. Unë zgjodha disa gjëra shumë emblematike të këngë fëmijëse, të Mozartit, që janë melodia që të vjen në pëlqyeshme për veshin në atë situatë. Për të kapur atë. Pastaj nuk ishte vetëm ideja të Ibisa i afrova violinën që ta preknin, që të merreshin me të, por surpriza ime ishte që aty vjen një djalë dhe më thotë unë i bie violinën. Edhe i thashun, shumë mirë, merre violinën dhe luaj. Asaj çuni aty që ka dalë. Edhe tha do të luaj, tha, këngën e flamurit. Thashun tash më që të kam bërë dhuratë, ma ke bërë ti dhuratën mua, thashun se këto dita flamurit dhe ti po i bi këngës. Vërtet ishte një moment që tash kur e kujtoj më rënqefet mishi, ë. Esmeralda, ti je shkaktari pikërisht kësaj fotoje këtu, që thotë ti je shkaktari kësaj foto që ka bërë xhiron dje. Buzëqeshja asaj fëmie edhe që duket sikur kur ne të rriturit e kuptojmë situatën edhe gjithë kontekstin ku ngjarja zhvillohet, po të shohësh atë buzëqeshje të sinqert, të çiltër të një fëmie në gjithë atë tragjedi, shkaktuar vetëm nga interpretimi në instrument, edhe ndonjëherë forca e muzikës çfarë bën për të lidhur personat me njëri tjetrin edhe për të sjellë të buzëqeshje, nuk është gjë e vogël. Kështu që kjo është edhe një ndër arsyet pse ne të donim në studio për të prezantuar dhe me publikun që na ndjek, edhe për të treguar këtë anë sigurisht. Faleminderit që përgjigje ftesës humanitare, ne si artista kemi si necesitet, si themi, si nevojë ta ndajmë atë emocionin tonë ose të afrojmë atë që ne kemi mundësi me pjesën tjetër shoqërisë, do të thënë është si qëllim edhe si detyrë dhe si nevojë. Esmeralda Spahia, ne të falenderojmë shumë. Ishte një kënaqësi dhe faleminderit shumë që ju përgjigja aq vonë telefonit për qenë këtë mëngjes edhe me ne prezent në studio. Do të takojmë për koncerte. Për buzëqeshjen që dhurove në këto ditë zije për Shqipërinë. Shpresojmë që tani të takojmë në koncerte ashtu siç isli thotë. Do të kemi në studio sigurisht për koncerte të tjera. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe ju dhe i uroj gjithë familjeve që janë aty të shumë zemër edhe ta kalojnë lehtë dhe ta marrin me të jenë të fortë për me shpresë që kjo do gjë do rregullohet, sepse ajo që më ka impresionuar edhe mua ka qenë solidariteti i gjithë popullit. Është vërtet. Miq, kemi përfunduar edhe këtë javë që nuk ka qenë as pak e zakon, një javë tragjedie edhe zije, ama shpresojmë që lajmet që do të vinë më tej të kemi vetëm lajme të mira edhe shpirtrat e atyre që janë trazur nga kjo tragjedi të qetësohen ditë pas dite. Zoti bëft më të mirën. Faleminderit që keni qenë me ne. Gjithë mirat, shëndet.